Mirdita, nëse ti beson tek fati, mund të aprovosh atë duke aplikuar për lotarinë amerikane. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në vendin tonë njoftoi hapjen e aplikimeve për çdo kënd që ishte Amerikat si tokën e premtuar dhe vendin e mundësive, por mos apliko për t'u kundërvën padrejtësive që mendon se t'kanë zënë dielli në këtë vend të bekuar si Shqipëria. Mos apliko të largohesh nga këtu prej korrupsionit, pagave, rendit e sigurisë, pamundësive, shëndetësisë, arsimit, klimës, punësimit dhe padyshim politikës së qeverisjes. Asnjë nga këto nuk do të bëjë të ndihesh më mirë në një vend të huaj. Apliko ndërkohë, nëse e mendon se këtu ke kaluar të gjitha rrathët e vështirësive të jetës me të papriturat e saj dhe je i ngopur nga çdo ëmbëlsirë sado e vogël që të ofron ky vend. Bëje, nëse e ke provuar të gjitha sukseset e të mirat, ke zbuluar bukuritë e traditën e mrekullueshme dhe ke vjel të gjitha frutet e asaj që mbollë përgjatë viteve. Të siguroj se në këtë këndvështrim nuk do doje të ike kur nga Shqipëria dhe këtë thirrje do e dëgjoni nga çdo kush që sikurse unë ka zgjedhur të jetë gjatë mbi këto troje. Këtë thirrje ju a bën edhe politika me qeverinë që ka nevojë për ne dhe opozitën që i duhemi për të rrëzuar shumicën. Ata në fund të ditës, teksa numërojnë paullësitë të votuarve, tentojnë të rregullojnë sadopak realitetin e të ofrojnë alternativën. Për këtë kërkojnë nga ne mbështetje në vot e bashkangjitje në kauza dhe tubime që me gjas kanë qëllim kryesor të tregojnë forcën, por jo të sjellin ndryshimin. Ky i fundit vjen vetëm nëpërmjet kutive të votimit, me të ardhmen që e shkruajmë me votën tonë. A do të shohim këtë të hënë, të njëjtën mbështetje sikurse në tubimet e tjera? E diskutojmë në vijim, teksa mirëpres në studio Grigel Smuçollari nga Partia Demokratike. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit që përftesëm. Dhe më bashkangjitet gjithashtu kolegja Enke Lejda Mem nga Yuri News Albania, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit, përftesëm. Grigel, do nisim me ju. Korrupsioni i lartë, padrejtësi në gjykata, arsimi i dobët, shëndetësia që nuk plotëson kushtet, janë të gjitha këto kauza, por a është ky këndvështrimi juaj vetëm për një Shqipëri si jona? Jo, ky nuk është këndvështrim. Po të shikoni gjithë rrugtimin e opozitës në këto vitet e fundit, përballë të gjitha padrejtësive, patjetër që ka zënë një rol shumë të madh, sidomos në denoncimin e aferave. Dhe tërheq vëmendjen e shumë qytetarëve, po dhe juve të gazetarëve, që nëse bien dakord në parimin që korrupsioni dhe të gjitha raportet ndërkombëtare flasin që për një korrupsion në nivele galopante, për një problematikat më të mëdha të shoqërisë tonë, atëherë duhet të shohim faktet me kujdes. Po të shohim të gjitha denoncimet e Partisë Demokratike, pjesa dërmuese e tyre ose të vetmet arrestime, të vetmet hetime që kanë filluar nga SPAK-u është pas provave të dorëzuar dhe pas denoncimeve publike të opozitës. Që do të thotë opozita për të shëruar ose për të ndikuar që të shërohet plaga më e madhe sociale, por dhe politike në këtë vend, ka tentuar gjithmonë më shumë të bëjë rolin e saj. Shikoni aferën e senatorëve, e cila është çuar përpara, janë çuar dokumente ku faktohet haptazi, shkelja e ligjit. Shikoni aferën 5D, shikoni dhe qindra raste të tjera dhe po doni dhe rastin e deputetit Saljaj, që për te historisë të videokasetës të manipuluar apo jo, që mos hyjmë kësaj sepse nuk kemi as prova, nuk kemi fiksa as analizë, unë nuk do doja ta përdorja thjesht për të bërë politik. Denoncimi i zotit Saljaj solli një tmir publike për qytetarët, që ishte largimi i ministrit të brëndshëm i cili kishte vllajin e vet të dënuar për trafik ndërkombëtar droge, që s'është normale për asnjë shoqëri. Kështu që në këtë aspekt opozita është përpjekur gjithmonë të bëjë rolin e saj. Por sot jemi në një moment krejt tjetër. Jemi në kufizimin e rolis të opozitës, intimidimin e opozitës, friksimin e opozitës, persekutimin e opozitës nëpërmjet gjithë instrumenteve që ka sot Edi Ramaj dhe qeveria, dhe pa diskutim dhe nëpërmjet drejtësisë. Kështu që në këto kushte, dhe aq më shumë në kushtet kur parlamenti për herë të parë në historinë e pluralizmit shqiptar refuzon
të zbatoj një vendim të gjykatës kushtetuese. Po patjetër që nuk është vetëm kjo problemi kryesor, pavarësisht se kjo është një problem shumë thelbësor për Republikën, për një Republikë demokratike, një Republikë parlamentare, do të ishte të mërshme të ndodhte në çdo vend tjetër, por çfarë shohim? Përveç se këtij refuzimi me forcën e kartonave, por me forcën edhe të paligjshmërisë, shohim një sjellje arrogante, dhunuese të kryeministit të Shqipërisë. Kështu që ne tentuam të ndërtojmë në këto vite të një demokracie jo fort solide disa vlera. Dhe për hisë të vërtetës në Partinë Socialiste apo Demokratike, deri për para pak vitesh, i kishim arritur ato, të drejtën e fjalës, të drejtën e një respektimi deri diku reciprok pozit-opozit, por balancën e pushteteve mes pozitës dhe opozitës, të cilat garantojnë një farë mënyrë kontrollin, sidomos të majorancës, shumë institucione të cilat deri diku gëzonin një pavarësi nga ekzekutivi. Sot, të gjitha këto vlera, të gjitha këto qoftë pak apo shumë vlera të cilat i kemi ndërtuar, janë në rrezik dhe në këto momente të ti nuk ke pse çfarë rrugë legjitime formale të ndjekësh përveçse rrugës së forcës. Dhe si do ta përkufizojmë forcën? Po pikërisht pra, forcën e këtyre qindra mijave pensionistë, të cilët indeksohen me një shumë qesharake në raport, ndërkohë që shumë, po lexoja sot një artikull të botuar nga Monitori, rreth 130 milionë euro ishin vetëm pagesa që ishin bërë për tre inceneratorë të cilët nuk ekzistojnë. Po forcën e mijave të rinjve që tentojnë të largojnë, që nuk shohin të ardhmen këtu. Po forcën e qindra mijave biznese të cilat po vuajnë, biznese eksportuese të cilat po vuajnë nga kjo absurd që po ndodh në tregun e valutës. Po pse jo forcën e qindra mijave qytetarëve të Tiranës, të cilat vuajnë çdo ditë në sëmundje që po shkakton ky qytet. Kështu që por do të flisja për shumë forca edhe shumë njerëz do kemi kohë që të kthehemi. Patjetër. Engeleda, pensionet sikurse përmendi Grigelsi, nga ana tjetër nuk duhet të harrojmë padrejtsinë, gjykatat e shumë çka apo marrin peshën e duhur nga ana e opozitës? Besoj se opozita deri në farë mënyre e ka zhvilluar mirë aksionin e saj opozitar. Nuk është se ka qenë një opozitë e heshtur, ka qenë një opozitë e cila ka bërë denoncimet një pasnjëshme. Unë mendoj që rasti më i mirë që opozita ka bërë, që e çoi edhe në një komision hetimor, është pikërisht inceneratorët. Sepse inceneratorët është një aferë e madhe korruptive. Dhe kur flasim për një aferë të madhe korruptive, logjika të qonë që ne kemi dhe afera të tjera korruptive, sepse vetë kryeministri e ka deklaruar që unë çfarë më vjen në tryez e firmos bëjtë të KFKFK atë firmën, dhe do thotë që edhe për shumë si përmarje të tjera, të denonsuara nga opozita për afera korruptive, duke se po rezultojnë të tila. Problemi është se sa drejtësia këto afera korruptive, pra personat që ndodhen pas syre aferave korruptive, do të shkojnë pas hekurave. Pra, pritshmëritë e qytetarëve nuk janë që të çojmë në burg zyrtar të vegjël që ndoshta kanë përfituar shuma të vogla, themi, por pritshmëria e qytetarëve është të çojmë kokat e vërteta të një afere korruptive. Pra ne atë të presim nga drejtësia, që këta ish zyrtarë të lartë të gjenden pas hekurave dhe jo vetëm të gjenden pas hekurave, por edhe të kryejnë dënimin e merituar. Ato që ambasadori amerikan thonë të peshit të mdhenj. Po, nuk mund të mjaftohemi me dënime të vogla dhe minore dhe më pas ata i rikthehen në jetën e tyre normale. Jo pa qëllim dhe Bashkimi Evropian në raportet që ai nxjerr të përvitshëm e vënë theksin shumë tek konfiskimi i pasurive të këtyre zyrtarëve të lartë, të cilët i kanë dhënë, jo nëpërmjet rrogës të tyre mujore, por nëpërmjet aferave të ndryshme korruptive. Dhe kjo është pika thelbësore që edhe Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës këmbgulin shumë. Jo vetëm dënimin atyre që gjykata i shpall të fajshëm, por edhe konfiskimin e pasurive të tyre të përfituara në mënyrë korruptive. Mirë, po Engeleda, nëse i hedhim një vështrim çdo ditë aktiviteteve kryesisht në mediat sociale, ndërkohë që opozita ngre kauza që shqetësojnë jetën e gjithë secilit prej nesh, në anën tjetër qeveria na tregon shembuj të investimeve të reja, të kontratave të reja që janë gjithmonë në të mirë të qytetarëve. Apo e ndihmon kjo popullin të kuptojë realitetin apo ne po jetojmë me dy standarde? Shikoj, unë
Besoj se neve si e para punës, ne si qytetarë, mendoj që kemi vedije të ulët politike. Pra nuk e kemi vedijen e lartë politike. Për të kuptuar që, si që është po marë rasin e Salianjit, shumë qytetarë nuk e kuptojnë që dënimi Salianjit në fakt ka të bëjë me një parim themelor të jetës tënde, që është liria e shprehjes. Por jo të gjithë qytetarët e kuptojnë kështu. Do të thonë qytetarët, niveli i tyre politik ose niveli i tyre informacionit është shumë i ulët dhe nuk e kuptojnë se çdo të thotë që ty të të mohohet liria e shprehjes. Pra nuk kuptojnë pasojat e kësaj. Pastaj kemi edhe një element tjetër, Ermal Jasimi e përdor shpeshherë si një analist shumë cinike e quan ai, që ne si qytetar kemi problem kur korrupsionin e bën tjetri. Pra ne denoncojmë korrupsionin kur e bën tjetri, por kur ne vetë bëjmë korrupsionin, neve nuk e denoncojmë. Dhe ky është problemi i qytetarëve sot, që si ata që janë votues të majtës, si ata që janë votues të djathtës, edhe ata që ndoshta nuk janë fare votues as të majtës as të djathtës, nuk arrin të bëhen në një mendim dhe të bashkohen për ta denoncuar së bashku korrupsionin. Se si Erioni ta bëi, si Rigersi, si Enki Leda, dëmi është i të gjithëve. Por duke qenë që neve e denoncojmë korrupsionin pjesërisht, pra ne denoncojmë vetëm kur e bën kundërshtari ynë, kur e bëjmë ne nuk e denoncojmë. Shkojmë në këtë pasojën që ne krijojmë dy realitete. Pra, një realitet mirë që na i prezanton majoranca qeverisë dhe kemi edhe një realitet të keq që na i prezanton opozita dhe me të drejtë, sepse roli i opozitës ai është në fund të fundit i kundërpërgjigjet qeverisë. Dhe duke qenë se qytetarët janë kaq thellësisht të ndarë në bindjen e tyre politike dhe nuk shohin dot për tek sa i bindje politike, pra se çfarë ndodh me përditshmërinë e tyre, ekonomi, arsim, shëndetësi, shërbimet sociale, jeta në qytet, duke qenë se nuk i shohin këto dhe janë të bindur kaq thellësisht në bindjen e tyre politike, nuk din të bëjnë ndarjen dhe shkojnë te kutia e votimit përsëri me atë bindjen se ai kali që ka ato frerët, shkojnë dhe votojnë partin për cilën ata kanë milituar kaq vitesh. Kjo dhe për shumë arsye tjera, sepse partia në pushtet të mban edhe në punë. Pra ty të garanton të ardhurat mujore. Pra arsye dhe shumë tjera që po partia në pushtet, ty të siguron nëse jo një vend pune, të siguron të ardhurat në mënyra të tjera, përfitime të tjera. Rasti më tipik ose shembulli ndoshta jo më i këndshëm që ka prodhuar politika ishte rasti zgjedhjeve vendore të 2023-shit, kur shumë artistë dhe këngëtar u vun në shërbim të Kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj dhe vetë logos madhe të Partisë Socialiste. Pra artistë dhe këngëtarë që ti ke një pretendim ose ke një pretshmëri që mos tregoj këtë realitetin e shtrëmbër, por tregoj një tjetër realitet që i trumbetonin qytetarëve dhe veçanërisht atyre të Tiranës. I trumbetonin qytetarëve të Tiranës se sa bukur është zhvilluar Tirana. Pra ti ke bërë këtë, ke bërë atë, ke bërë këtë, po ne e prekim çdo ditë Tiranën. Ne e dim se çfarë problematika është ka Tirana. Pra nuk ka nevojë të na i thotë një artist, një këngëtar apo çfarë do lloj gjinie tjetër të artit që bën për të kuptuar se ç'është Tirana. Dhe ky është realiteti dy fish që ndërtohet. Se ka dhe ata ndoshta që nuk e jetojnë Tiranën kështu në qendrën e tyre, por ndoshta jetojnë shumë në periferi dhe ju duket që në Tiranë mbytyhet bën ndonjë supermarket. Griket për të shtuar një element interesant në këtë pjesë, që gjatë kohës që këta artistët dilin edhe trumpetonin arritjet e Erion Velis, ndërkohë PSD-ja mirë funksiononte dhe ditë për ditë të rishte para nga i xhep me të njëjtën zyre, nga i xhep nga një krau i xhepit me krau të një xhepit të njëjtit person. Në rastin konkret dhe kjo është metaforë. Kështu që dikur atëre gjatë kohës që këngëtarët flisnin për arritjet e Erion Velia, ishte kandidati Kliçi që denoncoi aferën PSD. Dhe nuk ishin vetëm këngëtarët të cilët u bën pjesë e këtij makiazhi, por përgjithë së vërtetë ishin pjesa dërmuese e mediave, të cilët nuk e morën me seriozitet, madje më shkuan deri në cinizëm apo në tallje të prezantimit të rastit. Ndërkohë që pas disa muajsh kuptuam që kishin të bënin me një aferë që mbase nga përmasa e dëmit nuk ishte aq e madhe, bëhet fjalë për 30 milionë euro në krahasim me aferat e tjera, po për nga modeli se çfarë kishin arritur të krijonin, ishte shumë e tmerrshme. Dhe sot dëgjojmë dhe deklarata që nuk kam kompleks fare të flas dhe përsa i përket deklaratave që dhe ndërkombëtarëve. Kur e pasaj dëgjova një deklaratë të ambasadorit në Bashkimit Evropian që foli për një demokraci funksionale. Dhe me herdi po ta kisha në studiet të thoi që ure, për qëfar po flet? Për këtë demokraci funksionale po flet? Se ne po jetojmë këtu. Dhe problemi jonë është që sot për te historisë të ndarjes të një pjesë të qytetarve, disa votues të djathtës, disa votues të majtës, unë mendoj më shumë rëndësi ka që nëse qytetarët do kenë mundësi të zgjedhin pa u intimiduar, pa përfshirjen e bandave, pa përfshirjen e parave të korrupsionit, kam përshtypjen që e kanë zgjedhjen e qartë. Por ajo që po kërkon Partia Demokratike sot është pikërisht të kthehemi ke gjeneza e lindjes së gjitha këtyre problemeve.
sepse në opinionin tim, gjeneza e një korrupsioni kaqëlar, gjeneza në përkëmjes të opozitës, e talljes me pensionistët, me qytetarët, fillon ditën e zgjedhjeve. Sepse ditën e zgjedhjeve, nëse ti bën palë bandat e organizuar, krimin e organizuar, me ty ti ke bërë ortak në bashkëqeverisë. Ditën që ti ke bërë ata ortak në bashkëqeverisë, e vetmja formë që këta të funksionojnë është mbet korrupsionit, vjedhjet dhe çarkullimit të parave të pista. Dhe pa diskutim që nëse ti kontrolon votuesit dhe votat pavarësisht se si qeverisë, atëherë nuk ke asnjë çdo njerëz dhe unë të isha dhe ju të ishe, nuk ke asnjë arsye pse duhet punosh mirë. Kështu që pse kam ngul shumë që balanca pozitë-opozitë është shumë e rëndësishme, që do të thotë që këto duhet të kenë fuqi gati-gati të barabartë dhe duhet të kontrollojnë që mënyrë që të kontrollojnë njëri tjetrin dhe duke kontrolluar njëri tjetrin do ofrojnë shërbim më të mirë për qytetarët dhe programe më të mira. Por dikush më tha përpara disa ditësh në një takime që çfarë programi keni. Dhe pa diskutim që ne kemi po punojmë për një program shumë të mirë, pa diskutim që kemi nxjerrë disa headline ku do fokusohemi, por ne nuk mund të flasim sot për një program elektoral, për sa kohë nuk garantojmë të drejtën e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Nuk mund të flasim sot për një program elektoral, për sa kohë parlamenti nuk funksionon duke nëpërkëmbur opozitën dhe duke hequr të drejtat themelore kushtetuese të saj. Kështu që në këtë aspekt unë shoh lëvizjen e opozitës, duke filluar nga lëvizja e deputetëve, si një detyrim ligjor, moral, por edhe një detyrim të ekzistencës demokracisë, ndaj zgjedhjeve, ndaj shqiptarëve. Kështu që në këtë aspekt mendoj që protestat duhet të jenë të vazhdueshme deri në arritjen e disa standardeve, të cilat ne kemi kërkuar, që është qeveria teknike për të garantuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme, po pa diskutim dhe lirimi i liderit të opozitës, qoftë kjo dhe në funksion të një gare të barabartë, se nëse kemi dy vrapues në një gare atletike dhe njërin e lidhim tjetrin e lëm të vrapoj, atëherë kjo s'është më gare barabartë, por nuk kemi patur një qeveri teknike dhe nuk është se rezultati ishte në favorin tuaj. Nuk ka qenë qeveri teknike, ka qenë një qeveri bashkëqeverisje, ka qenë politike me kryeministrin Edi Rama. Për hir të së vërtetës ka një ndryshim koncept shumë të madh dhe një kryeminist që nuk ndryshoi por disa aktorë në qeverisë. Një qeveri teknike me teknicien dhe me kryeministër teknicien, pa diskutim që ata do jenë më të predispozuar për të zbatuar ligjin, pa tjetër se do kenë dhe frikën për nese pasi nëse do të shkelin atë, pasi nuk kam bështetje politike. Kështu që përsa ko kryeministër Edi Rama dhe kontrolon të gjitha drejtorit që funksionojnë, që bëjnë të funksionojnë shteti, kontrolon ministrat, kontrolon këdo, dhe sot me që kemi parë në zgjedhjet e kaluara, kanë informacion për këdo, se qëfar bën, se qëfar ha, se qëfar ushjet, se ku shkon, se është mbështetësia e opozitës apo jo, edhe se çfarë thua. Por e vetmja gjë që nuk ka informacion kryeministri, po për shifrën dhe qeveria është pikërisht për dardhat që janë mbas shpine, që është shumë e çuditshme, se pasi me firmën e tyre janë lëvruar qindra milion euro dhe në dëm të qytetarëve të Shqipërisë, kështu që opozitën unë e shoh të kushtëzuar për të prodhuar të vetmin normalitet në këtë anormalitet kaq të madh. Mirpo Grigel, s'keni vite që e bëni këtë lloj opozitarizmi, keni qenë të qëndrueshëm pavarësisht sharjeve që keni marrë nga pala tjetër për mënyrën se si po reagoni. Unë dua t'i referohem një video që në fakt e kishte hedhur zonja Topalli në rrjetin social Facebook, ku i referohej një ngjarje të opozitës aso kohë që sot është mazhorancë, si reagoni kur ajo ishte kryetare e kuvendit dhe ishte paralelisht e njëjta situatë si kur sot. Por aso kohë ndoshta quhej legjitime dhe sot quhet e dëmshme të djegësh karriget e parlamentit që janë blerë me taksat tona në fund të ditës dhe që digjen nga personat të cilët janë caktuar po nga populli për të qenë në ato ulse. Unë nuk dua të shkoj të kjo, nuk po merrem me dëmin që shkaktohet shtetit apo se si qeveria apo kuvendi e përballet me atë, por sa të lehtë e keni në këtë rrugë që keni ndjekur të shkoni drejt misionit tuaj. E keni provuar dhe më përpara. Patjetër. Derisa shkuam tek marrveshja mes të dyja palëve, patëm një kod disa ndryshime në kodin zgjedhor që uanat e mua apo u mbështetën. Kjo është tjetër histori se kemi diskutuar. Marrveshja midis palëve që ndronte para një themelin në rifitimin e të drejtës kushtetuese për ngritjen e komisioneve parlamentare. Nuk e rifituat, qëndruat në të njëjtat kushte si kurse mazhoranca e vendosja. Morën dy komisione parlamentare nga e marveshje. Pa tjetër, por ato dy komisione ishin gati të ezauruara, referuar si timsit, ashtu edhe sterilizimit. Nuk ishin të ezauruara. Kishte informacione, prokuroria gjithashtu kishte hapur hetime, por nuk dua të arrite ke shkuar. Pra ndaj them,
me këtë opozitarizëm që e keni provuar edhe më herët, a do e arrini dot misionin e opozitës? E para, ky lloj opozitarizmi jemi të kushtëzuar ta bëjmë. Pikërisht. Dhe të zbatojmë të drejtën tonë ose të drejtën të Partisë Demokratike për të përfaqësuar dënjësisht votuesit e saj. Jan mbi 500.000 votues, kështu që nuk mund Partia Demokratike nuk mund të pranojë që parlamenti ta kthejë thjesht në formalizëm. Lufta dhe betejë opozitë majorancë duhet të ekzistojë. Për sa kohë parlamenti djepi demokracisë është kthyer thjesht në formalizëm, atëherë nuk na ngelet rrugë tjetër për të përballur dhe për të imponuar zgjedhje të ndershme dhe të lira nëpërmjet qeverisë teknike. Kështu që ju thoni që e keni provuar disa herë nuk e keni dalë. Mbas së këtij herë do ta bëjmë shumë më mirë këtë gjë. Këtë kemi dëgjuar gjithmonë zoti Muçellari, por Angelida, më bën shumë përshtypje kjo fjali e gjithmonë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, sepse ju si formacion politik e dini shumë mirë që sot vota nuk vidhet më në kuti. Ne e kemi të qartë këtë. Pra, edhe opozita e ka të qartë e para, apo jo? E keni të qartë, domethënë janë bërë procese rivlerësimi të kutive të votimit dhe nuk ka rezultuar ndonjë gjë. Nuk ka rezultuar ndonjë tjetërsi në votën. Në zgjedhjet e fundit ke patur manipulim dhe në kuti. Ka qenë zgjedhjet në bashkinë e Rogozhinës, ku kutia e Burgut ishte po në solli ndryshim. Kutia e Burgut ishte thjesht ajo solli ajo jo kutia e Burgut ishte thjesht e jashtëligjshme, nuk u bë sipas procedurave. Dhe sigurisht ajo u bë për qëllimin ajo përmbysi rezultatin. Po them tjetër gjë. Po gjithsesi, patjetër që problemi kryesor nuk është sepse vullneti tjetërsohet jo në ditën e votimit, tjetërsohet shumë kohë më parë. Dhe problemi është këtu, sa do mundeni ju të ndërryni dhe të ndaroni këtë lloj tjetërsimi me qeverin teknike, që unë kam dyshime shumë nëse mund të realizoni dot. A do të ishte një hap pozitiv, a ul fuqin e majorancës të drejtuesve kryesor, të majorancës të kryeministit, të drejtorëve kryesor për të përdorur fondet publike, për të përdorur paratë e korrupsionit. Sa garanci keni ju Gregec që drejtorët do ju përgjigjen juve? Mbi, më falni. Një qeveri teknike mbi 100.000 qytetarë të cilët janë në administratën publike, të shumëzuar për 4, i kapim se janë për 4 familjar, që janë të shumë fishuar, si një qeveri teknike, këtyre njerëzve që punojnë në administratë publike dhe të cilën votën e tyre e hamendësojmë se e kanë të imponuar, pra votojmë partinë në poshtet dhe jo opozitën, si do t'i bindin ju këta që të ndryshojnë vullnetin e tyre politik, kur pritshmëria më e madhe është që Partia Socialiste të jetë sërish fituese në zgjedhjet e 2025-s. Si, është votë thelbësore kjo? Po patjetër që mund të jetë votë thelbësore dhe ne nuk e dimë nëse ata do të jenë votues të majorancës apo jo, por ajo që është rëndësishme. Jo, nuk kemi nevojë ta dimë, e ka thënë rezultati i 3 zgjedhjeve radhazi. Është një llogari e thjeshtë ajo. Dakor. Është llogari që bën majoranca sot kur i referohet votave të saj civile. Patjetër. Qeveria teknike mundson mos angazhimin dhe mos mbrojtjen e të gjithë faktorëve kryesor që janë drejtorët, ministrat, paratë e korrupsionit, po pse jo bandat organizuar, mos përfshirjen e tyre aktive në zgjedhje. Sepse nëse një drejtor sot përfshihet aktivisht duke paguar para, duke dhënë para përpara ditës së votimit dhe ka mbrojtjen e kryeministrit të Shqipërisë, ka mbrojtjen gjithë struktura shtetërore, qeveria teknike ja e shkëput këtë lidhje, që ai të ketë mbrojtje të ndihet i sigurt për të vazhduar manipulimin e vullnetit të zgjedhjeve. Kështu që ky është një model. Kam dyshime shumë për këtë rigel. Unë kam vështirë që është tek qytetarit e frymat e modelit tek ajo çka Partia Demokratike do si. Ky është një model jo i shpikur nga ne. Është një model që në shumë vende me të njëjtat probleme ka funksionuar. Ka Maqedonia e Veriut. Po, Maqedonia e Veriut. Maqedonia e Veriut ka vendosur si rregull të përhershëm. Pse mos ishte një rregull i përhershëm të paktën për një dekadë sa të stabilizohet pikërisht ky raport, sepse ç'a ndodh? Gjithë ky anormaliteti që prodhohet ditën pas votimit shoqërohet me vite të tëra. Dhe nuk ka komunikim normal, nuk ka besim zgjedhësi, të dyja palët vendosen llogore, ne thon këta thon kemi fituar, pjesa tjetër thot na e ke vjedhur, kështu që kjo është një domosdoshmëri për të ndryshuar pikërisht rregullat e lojës në këtë lloj shoqërie ku mosbesimi mes palëve është shumë i lartë. Kështu që dhe në aspektin të themi afatgjat është shumë e nevojshëm, por ne sot jemi në kushtet që e kemi të domosdoshëm qeverinë teknike.
si një ogur i mirë për të shkuar drejt zgjedhjeve të lirë. Çdo thotë që ajo e realizon këtë gjë. Pa diskutim duhet fryma, pa diskutim duhet krijimi kushteve të barabarta, pa diskutim duhet programi i mirë Partisë Demokratike, apo angazhimi i rënjësor në gjithë Shqipërinë Partisë Demokratike dhe i opozitës. Gregers, mendoni ju se është programi që fiton me të drejtë, po ju a them këtë. Sot që po flasim, populli shqiptar vendos në bazë të programit. Populli shqiptar në historinë e pluralizmit ka vendosur në bazë të programit në shumë zgjedhje të ndryshme. Dhe mund t'ja rikujtoj të tilla. Dhe pra ju deri më sot nuk keni pasur program bindës përballë popullit shqiptar? Jo. Kemi ardhur në pozitat që programi nuk ka më efekt, sepse nëse ne kemi patur program pra, shumë të detajuar, po flas gjatë në 30 pluralizëm, por në zgjedhjet e fund, duke filluar edhe 2021, po të shikoni me kujdes, Partia Demokratike kishte një program të detajuar, duke filluar nga aspekti financiar dhe këndima sociale. Ndërkohë, Partia Socialiste doli me tepsi. Dhe fitoi. Dhe pikërisht këtu ka filluar humbja e konceptit mbi programin, sepse nëse ti kontrollon votën nëpërmjet të gjitha instrumentave që ti jep pushteti, nuk hyn më programin lojë, sepse qytetari, ai punonjës i administratës, ai pensionisti, secilit ka një fëmijë që po i shkon në shkollë apo ka të themi dikë që punon në administratë, është i kushtëzuar për të votuar partinë në pushtet pasi po kontrollohet. Dhe kjo ka prish gjithë themelin e demokracisë tonë. Dhe këtu është gjeneza që lindin të gjitha problemet. Mos respektimi opozitës. Tu këtë pikërisht Enkeleda që tha që kjo administratë është predispozuar të votojë majorancën. Qeveria tek do bëjë një ministër përkundrejt të gjithë drejtorive që ka nën të që nuk i binden? Kjo është çështja, sepse është e njëjta kaos që kemi dëgjuar nga ju të opozitës, teksa i referohemi zotit Bardhi, dikur ministër i drejtësisë, pra një ministër në bashkëqeverisje, sikurse e that pak më herët, që nuk arriti të prodhoi dot një qëndrueshmëri dhe një garanci për ato zgjedhje. Depolitizimi i zgjedhjeve është problemi kryesor që ka ngritur edhe kryekomisioneri shtetëror i zgjedhjeve. Është e pamundur të bëhet sot në këtë vend ku të gjithë ata që merren me organizimin e zgjedhjeve dhe jetën politike janë të politizuar. Kjo është ajo që po ju pyes. Ju sa garanci keni që këtë herë nuk do ktheheni në të njëjtin skenar që kemi parë, ku do thoni na vodhën, ne i kishim votat? Ne e para jemi të predispozuar të shkojmë me patjetër drejt një zgjidhje për të krijimin e një qeverie teknike. Dhe në moment që realizojmë qeverinë teknike, pa diskutim që është një gur shumë i mirë që opozita të fitojë zgjedhjet. Kështu që nuk mendoj që do të vi dita që nëse realizohen kushtet që ne kemi kërkuar, do të vi dita që ne do të ankohemi për se ne i kanë vjetë zgjedhjet. E drejtë. Ma e mund këtë deklarat. E kanë të regjistruar nga cili do që kanë pasur në këtë zgjedhje. Madje, me qënë se më përmëndë edhe 2017, zgjedhjet e 2017-ës. Jo, unë mund t'ju përmëndë edhe Zotin Basha që doli dhe tha kemi arritur fitore të madhe me qeverin që do krijojmë, me personat që do sjellim në të, por rezultoj e kundër. Të përthem. Unë personalisht kam qenë ndër kritikët më të mëdhenjtë të arritjes së asaj marrëveshje mas çadrës. Madje edhe kam folur publikisht mas zgjedhjeve për këtë çështje. Dhe ajo ishte për mendimin tim një me qëllim apo jo një thik pas shpinën ndaj opozitarizmit dhe ndaj demokracisë. Kështu referohet. Unë trajtoj si të tillë atë rast dhe jo si një marrëveshje për të garantuar zgjedhjet lira të ndershme. Grigels, në Fakultetin e Ekonomisë që besoj kemi mbaruar të dy, njëri nga dekanët e tij dikur e di çfarë më tha, kur ne ja japim notën studentit, ai thotë e mora. Kur ai nuk e merr, thotë nuk ma dhan. Kështu që unë nuk dua t'i kthem kësaj gjëje edhe në politikë. Engeleda, çfarë sjell kjo e hënë? Të njëjtin tubim me të njëjtat fjalime dhe figura apo një reagim më konkret të qytetarit? Më fal, nuk ka fjalime. Në fakt është e vërtet, nuk ka fjalime. Fjalime nuk ka. Prandaj doja ta merja të përkufizuar nga Enkeli. Partia Demokratike dhe besoj dhe aleatët, disa nga aleatët e saj të vegjël, do gjeni formë tjetër të protestuari. Nuk do ketë fjalime, me sa duke do të ketë formate të mosbindjes civile, pra do të ketë shpërndarje të mbështetësve, militantëve, besnikëve të Partisë Demokratike në mjedise të ndryshme. Besoj është një lloj formati i protestës së Klodian Rashës, kur qytetarët ishin të ndarë në pjesë të ndryshme të qytetit.
Nuk e di në do ketë akte dhune apo jo, po mos bindja civile e ka dhe aktin e dhunës, është krejt normale. Akte rezistence. Akte rezistence, ndoshta, dhune është pasur. Pra ju po pristin provokimin e policisë? Jo, ne kemi vendosur të rezistojmë dhe të kryojmë kauzën tonë. Sikurse për para bashkisë të Tiranës? Nëse kushdo do të tentoj të provokoj, apo të tentoj të shpërndaj të drejtën tonë qytetare, civile, demokratike për të protestuar, pa diskutim që do të reagojmë. Dhe me që ma solli në vëmendje Rigelsi, se ne sa bëjmë të analizat e protestave të Partisë Demokratike, se fatkesish vetëm protestat e juaja kemi patur, se ka 12 vite në pushtetet Rama, këshu që vetëm protestat e juaja kemi analizuar. Ska arsye. I analizujmë në dy pjesë. Ne shohim numrat, pra shohim pjesëmarrjen në vetvete, dhe ku shohim numrat, duam përpiqemi të kuptojmë këta numrat janë po ata militantët dhe besnikët e Partisë Demokratike, apo këtë herë Partia Demokratike, që ka dhe logon edhe vullën, do të arrijë të jetë më gjithë përfshirëse. Pra, kjo protesta arion do na përfshijë edhe ne të tjerëve, pra mua, ty, që kur ditën kur proteston opozita, po i marrë si shembull, me që jemi prezent këtu, ditën kur proteston opozita, a dalim ne në shesh, a përputhen mendimet, pakënaqësitë, pritshmëritë tona me opozitën, se këto duhet na tregojnë numrat, se nëse kemi po të njëjtën pjesëmarrje si në çdo protest tjetër, atëherë mbetemi në këto kufin, besnikët, militantët, njerëzit e zakonshëm që dalin protestojnë. E dyta, cila do të jetë qasja që Partia Demokratike do të ketë këtë herë. Do të kemi si ato protestat e kaluara që dalim në shesh, mblidhemi, hedhim një dy molotov të dera e kryeministrit, pastaj kthehemi te shtëpia, bëjmë disa pushim në kohë dhe rikthehemi kur na vjen një rast, siç ishte rasti Salianjës, se Saliani është katalizatori në vetvete i gjithë kësaj situate që ka ndodhur. Çfarë do bëjë opozita? Është ai që i jep zemër sepse aksioni opozitar është parë. Do bëjë akte dhuna, a do bëjë realisht mosbindje civile dhe mosbindja civile do të vijojë dhe do të jetë e përhershme deri në ditën e zgjedhjeve, sepse kjo protestë vjen fakt në prag të zgjedhjeve, edhe pse ishte Saliani në mes, por kjo është një protestë në prag të zgjedhjeve. A do të vijojë opozita me aksionin e saj opozitar, sepse revolucionin e kemi dëgjuar shumë, me thënë të drejtën. Revolucion, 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 por nuk është se kemi parë të revolucionin kaq të premishëm. Godinja e deputetit Saliani nuk është një akt vetëm ndaj një individi. Por e thash pak më parë këtë rigjet. Në funksion të zgjedhjeve, meqense lidhet me zgjedhje, në funksion të zgjedhjeve është një akt intimidimi dhe demonstrimi të forcës për të mbjellur frikë pikërisht për procesin e zgjedhjeve. Kështu që është shumë e rëndësishme, unë shoh edhe çështjen e Salianit, por edhe konceptin e parlamentit për të mos zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese, e shoh si një pjesë të një trajektore ku goditjen fillestare ka pikërisht në fillim të këtij viti, në arrestimin e liderit të opozitës. Kështu që atëherë mase nuk e kuptuan të gjithë opozitarët, po pse jo me të them drejtë në mase të gjithë deputetët që duhet të reagojnë. Sot u bë më evidente kjo histori që kjo mënyrësire do vinë në shpinë e gjithë secilit. Kështu që këtu shoh një gjithë përfshirje më të madhe të spektrit opozitar. Dhe patjetër dhe një angazhim më të madh dhe të grupit parlamentar. Kështu që në këtë të qytetarëve, po të qytetarëve që ti përgjigjen. Unë personalisht jam çdo ditë në teren dhe në shumë takime e ndjej këtë gjë. Madje ndjej një formë lëvizje që shoqëru kujtuat dhe çfarë më tha një qytetar i thjeshtë. Por e tha, po shqyqyri ju erdi dhe ju deputet dhe mendoj që isha deputet, po unë nuk jam në tjilë. Shqyqyri ju erdi dhe juve, thot, aty ke shpia e derës, se ne kishë ko që na kishte ardhur, që të reagonit. Kështu që, kjo reagimi i partisë më të madhe opozitare, sot është mbajtja përgjegjësis në qindra mirë votuzve dhe përgjegjësis të një sistemi që nuk po funksionon. Rigel, si ju flisi për reagim, por unë një gjë nuk kuptoj. Ne na duhet shumë mirë mbushëm sheshat, shumë mirë dolët në protest, shumë mirë bët edhe mosbindjen tuaj civile, po shumë mirë e morët edhe qeverinë teknike nëse do i arrini gjitha këto. Problemi është që gjitha këto shumë mira që ju merrni para zgjedhjeve, pse nuk përkthehen në votë? Mos doshta ju merreni kaq shumë me qeverinë, mos doshta duhet merreni edhe brenda për brenda me opozitën, gjeni problematikat që ju keni në brendësi. Po pa diskutim opozita, çfarë? Se ndoshta duhet të filloni nga drejtuesi, nga udhëheqësi Sali Berisha dhe të vijoni deri më poshtë për të kuptuar më tepër. Diçka shumë interesante pak më përpara, që thatë në këto vite vetëm opozita ka bërë proteste.
Kështu që po se asaj i takon se është është mekanizmi i saj më i fort për t'u kundërvojnë qeverisë. Është mekanizmi i saj më i fort kur kanë shteruar të gjitha mekanizmat e tjera. Por do të ishte shumë më mirë një shoqëri me zbatimin e të drejtave e lirisë themelore të saj që të kishte protesta të ngritura edhe nga sindikatat, protesta nga organizatat jo fitimprurëse, shoqëria civile, që për ishte vërtet nuk ekziston. Por pse jo? Shumë mirë do të ishin që dhe vetë televizionet dhe gazetarët të bënin një protest duke censuruar aktivitetin e qeverisë. Se e kanë vënë në shumë emisione, me shumë drejtues emisione ku kërkojmë që ore kë kemi përballë. Dhe kanë thotë që nuk vinë, e kanë të ndaluar të vinë përballë opozitës. Atëherë ku qëndron misioni gazetaris kur ndërkohë në raport me publikun duhet përballë pikërisht këto dy aktivitete sociale shumë. Ju a them unë se ku qëndron misioni gazetaris është tek fakti që jep kohë si opozitës ashtu edhe mazhorancës të mund të shpalosin të gjithë idet dhe programin e tyre. Mënyra se si ju a them sinqerisht tani. Mënyra se si çdo kush e përdor kohën televizive është tërësisht vetjake. Për sa kohë që ajo kamera që qëndron atje përballë ndez atë dritën e kuqe dhe jep akses çdo kujt, gjithkush e ka në dorë të vetë të shfrytëzoj kohën televizive për të shkuar të gjithë kush që nuk i shkon dot te pragu i derës. Opozita këtë e ka pasur më shumë se sa mazhoranca që ka vendosur vetë të mos jetë në panele, qoftë debati apo edhe ato vetjake. Në këtë studio ka ndodhur edhe debatet të cilat në fund të ditës kanë dhënë rezultatet e tyre. Por, sikurse edhe sot, gjithmonë media ka qenë e lirë për të pasur zërin e cili do. Kjo ndoshta duhet parë tek problemet e brendshme të opozitës, tek personat që zgjedh të dalin dhe ta përfaqësojnë atë edhe në media për të përcjell e përçuar mesazhin deri tek ai në Konispol që në këtë moment është duke parë televizorin se po bieshi. Zot doja t'ju ja fare kësaj çështje, gjithsesi ishte pjesë e retorikës. Por me qënë se i mbledhë për tjetër gjithë, do doja pasi e mendoj krejt ndryshe dhe mund të flasim gjëre gjatë e tjetër. Pa tjetër, kur të doni. Kur të doni. Për këtë qështje dhe për rolin e medias dhe për sa i takon medias, në raport me jam personalisht për gjegjës të paktën për orët e transmitimit që unë jam në ekran. Dakor, dakor. E kisha më të gjerë gjë diskutimin. Jo, e di që nuk e kishit personale, por kjo është, dhe me qënë se tham këtë, këtu ndoshta është media që duhet bëjë të vetën. Kemi kaluar kohën televizive në dispozicion. Faleminderit shumë zoti Muçollari për kohën të cilën e mori më shumë profesorë si opozitës. E mori më shumë profesorë si opozitës. Faleminderit. Shumë faleminderit Gelida, faleminderit që ishit me ne. Vijoj më tej. Qyteti i Vlorës u zgjua këtë të shtunën në ujë pas rreshtjeve të dendura të një dite më parë. Problemi vijon të jetë mungesa energjisë elektrike, teksa dëmet materiale janë të shumta. Pas rreshtjeve të dendura të shiut dhe përmbytjeve të djeshme, qyteti i Vlorës është zgjuar mëngjesin e kësaj të shtunën në ujë. Në pamjet e mbërritura në redaksin A2 CNN, shihen lagje të tëra të mbuluara nga ujë, nga xhamia, bulevardi dhe lagja Kushtrimi. Që janë gati 55 banorë në fakt që janë evakuuar dhe janë në dy konviktet që kemi ne të shkolla tregtare dhe shkolla mjekësore. Janë asistuar qoftë me veshmbathje edhe me ushqime, por kjo nuk mjafton sepse ne jemi duke bërë një po themi një database të qartë me gjithë informacionet që kemi në bashkëpunim me detyrinë e emergjencave për pastaj për të marrë ato masat që vimë më pas sa i përket edhe suportit qoftë financiar apo kompensimit për dëmet që janë shkaktuar qoftë në banesa qoftë njerëz. Aty ku realisht prezenca e ujit është më e madhe, aty ku ka dhe akses më të madh qoftë edhe qarkullimit të mjeteve, ne duhet të reagojmë më shpejt. Vendosim edhe pjesën tjetër që ka zona në Vlorë që janë në nivelin e caktuar, pra ka një disnivel midis rrugëve dhe ajo pastaj krijon edhe këtë efektin VAS po themi. Keni parasysh domethënë që është në kapacitet plot edhe hidrovori, nuk ka ndaluar asnjë moment spunuari. Por dihet të më thënë që këto janë dhe pak të mbartura, janë investime të vjetra, duhet parë mundësia që më vonë të pak të nga 4 pompa që kemi, 2 kemi pak më të reja, 2 t'i zvëndsojmë, edhe atë jemi duke bërë. Një ditë më parë, situata në këtë qytet ishte alarmante për shkak të rreshjeve të dendura të shiut, dalesja është kontrollit të kanalit ujrave të larta dhe përmbytjeve në shumë lagje. Banorët mbetën pa ujë dhe pa drita. Problem kanë qenë dhe bllokimi rrugëve për shkak të rrëshqitjes së dherave. Rruga që lidh Vlorën me Kaninën dhe Orikumin është e bllokuar. Shkak është bërë rënja e një masivi dherash në bypass, duke bllokuar rrugën dhe qarkullimin.
Çdo herë që diskutohet lindja e mesme dhe lufta e atjeshme, njoftohet gjithashtu edhe vrasja e një lideri të lartë të Hamasit apo Hezbollahut. Kjo është panorama e një lufte që po merr ndër të tjera edhe jetë pafajshme. Kur deri dje ishte Gaza qendra e syve të botës, sot gjithçka është vendosur në Liban me Izraelin që godet dhe Amerikën që dërgon ndihmë për rindërtim. Amerika nuk ka mohuar asnjëherë mbështetjen për Izraelin në këtë luftë që në shumicën e rasteve konsideron si të drejtë të popullit të drejtuar nga Netanyahu, e kundoshta ky i fundit po e përdor në maksimum kredon që merr nga shteti më i fuqishëm i botës. Në mes është Irani, kur Joe Biden nuk duket i qartë mbi planin strategjik të Izraelit për të goditur së bashku me implantet bërthamore, Donald Trump kërkon që ta bëjë. Çfarë do të sillte kjo për botën? E diskutojmë në vijim me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Ledion Krisafi në bashkohet në studio. Faleminderit që jeni me ne. Çfarë po ndodh në Liban, zoti Krisafi? Në Liban kemi një, le themi, një kopje të Gazës, asaj që ndodh në Gaza, por ka një dallim të madh që Gaza është, le themi, është më lehtë për të luftuar sesa në Liban. Libani është vend malor. Dhe Izraeli ka provuar edhe më parë që sa e vështirë është luftosh në Liban, sidomos për tankët është goxha e vështirë. Por ajo që po bën Izraeli kësaj radhe po bën një strategji shumë të ndryshme dhe që deri tani duket se është e suksesshme. E para kemi thënë që eliminoi gjithë kupolën drejtuese të Hezbollahut dhe vazhdon ta eliminoi çdo që synon të jetë në kupolën drejtuese të Hezbollahut. Ndërsa në terren po bën, le të themi, një ofensiv jo në kuptimin e mirëfillë të fjalës, por invazione të vogla në zonat caktuara në kufirin mes Libanit dhe Izraelit. Qëllimi është sipas rezolutës së vitit 2006 që Hezbollahu duhet të lëvizë 30 kilometra nga kufiri me Izraelin, pra duhet të shkojë tek lumi Litani. Por në të kohë sigurisht që për të shkatruar sa më shumë tjetër mund instalacionet ushtarake të Hezbollahut që godasin në drejtim të Izraelit. Ajo që kanë parë ditë të fundit është që Hezbollahu është treguar, le të themi, jo i aftë i përgjigjet kësaj që është duke bërë Izraeli. Të paktën sot para së të vija pashin mediat izraelite që ata raportonin për rreth 400 luftarë të Hezbollahut të vrarë në 3-4 ditët e fundit. Raketat që Hezbollahu është duke hedhur në drejtim të Izraelit, veriut të Izraelit nuk duke se kanë asnjë vlerë dhe asnjë nuk bëjnë asnjë dëm praktikisht, dje kishte hedhur gati 80 raketa, asnjë prej tyre nuk ka rënë. Por situata është e tillë që vendet e tjera, për shembull, dje ishte një dron që kishte ardhur nga Iraku në veriun e Izraelit në lartësitë Golan, dy dronë. Në fakt njëri ishte goditur, tjetri kishte rënë mbi një bazë izraelite ku ishin vrarë dy ushtarë dhe ishin plagosur 24. Pra Izraeli është duke bërë një luftë në disa fronta, kemi thënë edhe tjetër dhe mundohet, të themi, të mbrohet në disa drejtime, por mënyra se si po e bën luftën në Liban për momentin është një strategji e zgjuar deri tani, le të them. Më vonë nuk e di si mund të përfundojë. Kam përshtypjen që ka mësuar nga gabimet që kanë bërë në 2006 dhe në 2010. Në 2010 u futën në Liban dhe ndonjë 18 vite, ndërsa në 2006 bën një luftë një muaj e gjysmë. Kësaj radhe duket se do jetë një operacion më, le të them, më preciz, më kirurgjikal në atë që janë duke bërë dhe kam përshtypjen që Hezbollahu ende nuk e ka marrë veten nga eliminimi i gjithë kupolës drejtuese, madje dje Izraeli kishte në shënjestë personin që supozohet të jetë zvendësuesi Hasan Nasrallahut dhe deri sot nuk dihet nëse ka vrarë dhe pasuesin apo është gjallë ende. E drejtë. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara nëpërmjet sekretarit Blinken njoftuan ndihmë për Libanin. Ku qëndrojnë këto ndihmë? Jo, problemi është që 70% e popullsisë së Libanit nuk ka lidhje fare me Hezbollahun. Duke qenë se Libani nga të gjitha popullsisë është e krishterë, një pjesë tjetër janë muslimanë sunnitë, sigurisht që nuk kanë lidhje me Libanin, por për shkak të luftës që bën Hezbollahu me Izraelin, e vuajnë, le të themi, gjithë tjerët që jetojnë në Liban. Ndihmat sigurisht janë për gjithë njerëzit e tjerë. Për zhvendosjen dhe sërinë e tyre. Për ata që kanë lëvizur një pjesë, 300.000 kanë lëvizur në Siri, një pjesë kanë lëvizur në veri të tjerë të Libanit, sepse Libani është vend shumë i vogël, si sipërfaqja është sa Kosova. Dhe imagjinoni një sipërfaqje sa Kosova që ka 5 milion banor. Dhe përveç se është i dendur vet nga natyra, si thua, popullsia është e tillë, imagjinoni 1 milion që nga jugu shkojnë në veri se sa të vështirë bëjnë situatën. Kështu që lufta nuk bëhet me Libanin, me shtetin e Libanit, me qeverinë e Libanit, apo me ushtrinë e Libanit. Lufta bëhet me Hezbollahun që është rrezikshme që ndodhet brenda Libanit. Dhe për shkak të luftës që bën Izraeli me Libanit, vuan gjithë popullsia e Libanit që tha shumica dëmuese nuk ka lidhje fare me Hezbollahun. Hezbollahu i shkatërruar Hamasi në lëngime sipër. Kush është sot armiku real dhe i rrezikshëm i Izraelit? Armiku i Izraelit është Irani, pa diskutim. Hamasi si organizat politike ushtarake, si që ishte para 7 tëtorit, që kishte mundësi të kërcënon të Izraelin, nuk eksiston më. Është një organizat që ka përfunduar në grupe guerilje që luftojnë me Izraelin, dje
kishin hedhur 5 raketa mbi Izrael për herë të parë pas gati një muaj, pra Hamasi nuk e rrezikon më Izrael. Ajo që ka bërë Hezbollahu, të kemi thënë, ka qenë diçka jashtëzakonshme dhe ka shpartaluar totalisht, ajse nuk po marrin më vete nga ajo që ka ndodhur me ta. Irani pa diskutim është rreziku kryesor që ka drejtpërdrejt Irani. Dhe brenda Izraelit ka një tundim shumë të madh sot për të bërë një goditje të fuqishme dhe serioze ndaj Iranit. E shoh të vështirë që të godasin programin bërthamor iranian, sepse duhet një okay nga amerikanët, të cilët nuk e japin. Plus dhe ka dhe një problem tjetër, një prej reaktorëve, le të them, më të rëndësishëm që ka Irani, quhet Natanz, është rreth 100 metra nën tokë. Dhe kam shtyme që Izraeli nuk e ka mundësin të godasë një bunker në 100 metra në tokë. Amerikanët e kanë mundësin dhe ata mund të japin okej, por Izraeli vetë nuk e ka mundësin të japin diçka të tillë. Por vetë brenda Izraelit, Netanyahu dhe gjithë elita politike po shohin që e para grupet iraniane nuk ishin ajtë forës ashtë dukeshin, pra arritën t'i shkatrojnë dhe t'i shpartalojnë, le themi, në mas të konsiderushme, dhe dyta po shohin që Irani nuk është aq i fortë në praktikë sa që dukej në letër. Pra pavarësisht se dërgoi raketa balistike herën e fundit, dëmet ishin fare të vogla. Nëse do vetëm një viktim në Mosgabon, sigurisht një viktim që ishte aksidentale, le të themi, rastilla, një është goditur baza, një prej bazave ajrore izraelite, por ka pasur dëme shumë të vogla në ndërtesa. Pra një vend që dërgon 200 raketa balistike dhe bën kaq pak dëme, do të thotë që mundësitë e tij janë të kufizuara, sepse edhe raketat e Iranit nuk se janë pafund. Amerikanët llogarisin që ka rreth 3000 raketa në gjithsej Irani, ku numri atyre që janë cilësisht shumë të lartë, si këto që dërgoj tani, nuk janë disa qindra në fund. Kështu që dhe Irani nuk mund të dërgoj pa fund raketa në drejtim të Izraelit. Si do mbetë zbuluar vetë pasaj? Do mbetë zbuluar, por thash, brënda Izraelit ka një tundim shumë të madhë për të goditur serozisht dhe fuqishëm Iranin, sepse mendojnë që ky është momenti dur për të eliminuar rrezikun iranian në lindjen e mesme. Ditën që në darkën, në fakt, kur godit Izraeli nga Irani, ka qenë ish kryeministri Izraelit Naftali Bennett, i cili tha të njëjtën që sot është momenti i dur në 50 vite që ka Izraeli për të eliminuar një herë mirë rrezikun iranian në lindjen e mesme. Kështu që ka një tundim shumë të madh për të goditur Iranin, për të goditur fuqishëm. Dhe ka shumë ide, le të themi, se si mund goditet Irani nga Izraeli. Thash, nuk mendoj se mund të goditen programe bërthamore, por nga Izraeli në këtë moment çdo gjë mund të pritet. Pra mund goditen edhe programe bërthamore, mund goditen depozitat e naftës, por ka një, le të themi, ide brenda Izraelit që goditja e kësaj radhe duhet të jetë serioze. Në prill ishte përgjigja ishte, le të themi, më shumë simbolike. U godit Irani me 3 raketa për treguar që dhe mund goditet brenda Iranit dhe Izraeli mund të shkojë në çdo pjesë të Iranit. Kësa radhe, duke se ka një ide që godita duhet jetë më serioza. E drejt. Letë japim sa përgjigje teorive të komplotit. A ka plan strategjik Izraeli që të bëhet lideri lindjes së mesme? Izraeli nuk mund të jetë lideri lindjes mesme sepse është një vend shumë i vogël. Në radhë parë, është një vend pak më i vogël se Shqipëria, pra imagjino sikur Shqipëria në Shqipëria të bëhet lideri gjithë Ballkanit nga Greqia, Rumania dhe në Sloveni, nuk ndodh kjo gjë. Izraeli ka diçka tjetër. Izraeli në 2-3 javët e fundit ka rivendosur supremacinë ushtarake në lindje e mesme. Gjë që u vendosë në dyshim në 7-tëtorin në vitë kaluar, dhe tjetra është që dhe doktrina ushtarake amerikane thotë që Izraeli duhet ketë, le themi, cilësisht ushtria ti duhet jetë shumë e mirë se çdo vend tjetër në lindje e mesme dhe se çdo kombinim vendesh në lindje e mesme. Pra çdo kombinim vendesh në lindje e mesme nuk duhet të, le të themi, të ketë mundësinë të luftojë ose të mund Izraelin. Dhe kjo është ajo që synon Izraeli, pra të vendos supremacinë ushtarake në lindjen e mesme. Kjo bëhet, le të themi, duke hequr, duke eliminuar rrezikun iranian, por dhe duke çmontuar atë që është duke bër, pra Izraeli është duke çmontuar gjithë grupet iraniane në lindje e mesme. Kemi parë Hamasin, Hezbollah, unë është ka filluar godet Huthin, gjithë që para një javë është ka goditur për herë të parë, një distancë shumë të largë, rreth 1800 km kanë udhëtuar avionët Izraelit për të goditur Huthit, ka goditur grupet në Siri, mund të fillojë godasë dhe grupet në Irak, pra kjo është hapi i parë. Në momentin që fillon të çmonton gjithë strukturat iraniane në lindje, mesme dhe vetë Irani do të ngjeret zbuluar në një farë mënyrë. Por nuk ka synim Izraeli të bëhet lideri i lindjes mesme, nuk bëhet dot në fundin, por synimi është pikërisht kjo, të vendosë supremacinë ushtarake në lindje mesme, që asnjë vend në lindje mesme të mos guxojë të godasë ose të kërcënojë Izraelin. Apo dobëson lufta në lindjen e mesme pozitat e presidenti turk Erdogan? Erdogan
ka bërë disa dekreta të çuditshme, le të themi, javë të fundit. Ka përshtypjen që kanë lidhje edhe me konsum të brendshëm për popullin turk, edhe me konsum të jashtëm, sepse ai po sheh që vendet arabe sunite, Arabia Saudite, Jordania, Egjipti, Emiratet Bashkuara Arabe të tjerë nuk po e ngrënë zërin lidhje me Libanin, sepse sigurisht kanë interesa të tyre, pra aq kohë sa Izraeli është duke shkatruar krahët e Iranit në lidhje mesme, vendet sunite janë dakord me një politikë të tillë dhe këtë vakum, le të themi, që kanë ngelur në botën muslimane në lidhje mesme, po mundohet ta plotësoj Erdoani me dekretat e tij për të unifikuar muslimanët për luftën kundër Izraelit, plus si në kohën e perandorisë osmane sultani ishte edhe kalifi, ishte kreu i gjithë muslimanëve të botës dhe është një le të themi një titull që Erdoanit i pëlqen të quhet ndoshta edhe kreu i muslimanëve të botës. Por ka diçka tjetër që Turqia është një vend i fuqishëm në letër, po themelët i ka të dobta. Sepse në Turqi 20% e popullsisë janë kurd. Dhe le të themi një pjesë shumë e madhe e kurdëve, jo të gjithë, por një pjesë shumë e madhe e kurdëve në Turqi nuk e kanë me sy të mirë shtetin turk, madje kanë luftuar për vite e vite me radhë shtetin turk dhe Izraeli në të kaluarën ka treguar që ditë bashkëpunoi me kurdët, si në Siri, si në Irak, si dhe në Iran gjithashtu. Dhe mund le të themi kërcënimi ai po shë Erdoani është i mund të ketë një bashkëpunim Izraelit me kurdët e Turqisë për të dobësuar le të themi ose për të vendosur në vështirësi gjithë shtetin në turk. Pra kjo është ajo që i trembet me gjitha Erdoğan në lidhje me Izraelin. Por që Izraeli të shkojë të sulmojë Turqinë, le të themi, të bëjë luftë me Turqinë nuk është shkrecisht pa logjikshme sepse nuk ka asnjë interes drejt për drejt Izraelin në Turqi, plus edhe nuk ka mundësi thashë Izraeli është një vend shumë i vogël. Kjo luftë duket se po e muros dalgadal Iranin në territoret e tij. A është ky një mesazh gjithashtu për aleatët si Kina dhe Rusia të rinurt? Sigurisht kanë diçka që dhe Rusia në luftën në Ukrainë me mbështetjen që NATO i ka dhënë Ukrainës tregoi që nuk është kaq e lehtë. Pra nuk se gjithë ajo diskutimi që perëndimi po bie, fuqia perëndimore ka rënë, nuk është e vërtetë. Pra lufta në Ukrainë dhe lufta në lidhje mesme tregoi që fuqia ushtarake e Shteteve Bashkuara dhe ekonomike është aty ku ka qenë. Nuk ka ndryshuar asgjë. Pra ka treguar që mund të mbaj dy fronte njëkohësisht, si Ukrainën, si lidhje mesme dhe deri tani po i mban suksesshëm. Në kuptimin që pavarësisht se Ukraina ka humbur një pjesë të territorit, por Rusia nuk ka fituar luftën ende dhe plus si Rusia kanë pasur një humbje shumë të madhe në ushtar. Nuk është e pak të humbasësh 100,000 ushtar në 2 vite e gjysmë në luftë. Dhe tjetra në linjën e mesme thash duke ndihmuar Izraelin, Shtetet e Bashkuara kanë treguar prapë që supremacia ushtarake amerikane dhe izraelite në linjën e mesme është e pakonkurrueshme. Pra çdo diskutim për rendin e ri botror, për ndryshimin e perëndimit të tjerë, këto dy luftra ka rënë heshtje. Sepse perëndimi me gjithë Shtetet e Bashkuara ka treguar që kanë fuqinë siç e kanë pasur para disa vitesh ose para 20 vitesh në krahasim me atë periudhë. Kështu që për Kinën është një mesazh shumë i rëndësishëm, që nëse sulmon Tajvanin, do të ketë të njëjtën mbështetje Tajvanin nga Shtetet e Bashkuara siç pati Izraeli, siç pati Ukraina. Dhe nuk është kaq e lehtë si thua të bësh luftë kur Shtetet e Bashkuara mbështesin totalisht një vend siç ka qenë Ukraina ose Izraeli në mesme. Dhe mesazhi kam shtymën sigurisht është shumë i qartë midita për Kinën, sepse Rusia mesazhin ka kuptuar, ka 2 vite gjysmë që ka kuptuar mesazhin, por për Kinën mesazhi ka qenë shumë i qartë. Pra nuk do tolerohet në asnjë mënyrë asnjë sulm ose pushtimi i Tajvanit, pavarësisht se pushtimi i Tajvanit ka probleme logjistike shumë të mëdha që Kina i ka vështirë të tejkalojë, por mbështetja që amerikanët kanë dhënë ndaj Izraelit dhe ndaj Ukrainës ka qenë një mesazh shumë i fortë mbi gjitha për Kinën. Mark Rutte merr në dorë frerët e NATO-s me vizitën që bën në Kiev dhe ku i premton Zelenskit që ky vend e meriton pozicionin e tij në NATO. A është kjo vazhdimi i asaj që ndodh në lindjen e mesme dhe në frontin e luftës? Në Ukrainë ka le të themi në sfond ka një ndryshim në qasjen ndaj Ukrainës. Sigurisht që Mark Rutte atë do thotë, nuk ka çfarë thotë gjë tjetër sepse ish premtuar Ukrainës do jetë pjesë e NATO-s dhe nuk mundi dalin nga premtimi, por pash ish kreu në NATO-s, deri para ditës, Jens Stoltenberg, i cili kishte bërë një intervistë tek Financial Times dhe ku thoshte që Ukraina do jetë detyruar të japi territor. Para 2-3 javësh ishte presidenti Çek i tha thuajse të njëjtën gjë, që Ukraina do jetë detyruar të japi territor. Pra ajo që po ndodh në sfond dhe themi në Evropë dhe në Shtetet Bashkuara është që po shohin se Ukraina e ka të pamundur të rimarë territorin e humbur. Nëse do të arrijë paqen në një marrëveshje me Rusinë, duhet që territori i pushtuar nga Rusia të jepet Rusisë ashtu siç e ka në kontroll. Dhe hyrja në NATO ose jo mund të jetë diçka e mëvonshme për Ukrainën ose Ukraina mund të marrë garanci. Në kuptimin garancive janë që nëse në të ardhmen Rusia e sulmon përsëri Ukrainën, vende si Shtetet Bashkuara, Britania e Madhe, për shembull Polonia mund të japin garanci në kuptimin që do të futen drejt për drejt në luftë me vendin që do sulmoj Ukrainën. Dhe garancia e tillë sigurisht që është parandaluese në një mas të konsiderueshme. Por thash po shoh një ndryshim të madh në këndvështrimin, në kuptimin që Ukraina do jetë detyruar të jap territor sepse nuk po e kthen dot.
Ushtria ruse është përqendruar thuajse tërësisht në marrjen e territorit që ka ngelur nga rajoni i Donjeckut, në zonat e tjera po bën lëvizje shumë të vogla. Kështu që në këtë situatë për Ukrainën ngelet para tyre dilema nëse kanë mundësinë në pranverën ose verën tjetër të bëjnë një ofensiv tjetër për të rimarë territorit që kanë humbur. Nëse nuk e kanë mundësinë për të bërë një ofensiv tjetër, do të thotë territorin ngelen në pjesën e Rusisë dhe kjo do jetë marrëveshja përfundimtare mes dy palëve. Pyetja e fundit lidhet po me Ukrainën, pasi teksa NATO duket e përqendruar, Amerika gjithashtu, Këshilli i Bashkimit Evropian ndryshon kurs, nuk bien dakord për zgjatjen e sanksioneve ndaj Rusisë. Ka pasur gjithmonë probleme brenda Bashkimit Evropian lidhje me sanksionet. Hungaria ka qenë kryesore, Slovakia me qeverinë e re dhe ajo ka ndryshuar mendim. Problemi me sanksionet ishte që nuk kanë funksionuar. Pra mund të vazhdosh vetëm sanksionet sa duash, por në momentin që nuk funksionojnë është më e kotë të vazhdosh të bësh të njëjtën gjë. Dhe një pjesë e madhe sanksioneve kanë dëmtuar edhe vetë ekonominë evropiane. Kemi parë që për shkak të ekonomia amerikane ka një rritje të qëndrueshme në vitin e fundit, ekonomitë evropiane janë me rritje 0.1%. Pra vetë janë dëmtuar më shumë se sa janë dëmtuar amerikanët. Dhe sanksionet nuk kanë pasur asnjë ose le të themi deri diku asnjë funksion në lidhje me Rusinë. Nuk kanë ndryshuar asgjë në fushën e betejës. Rusia nuk është ndalur ose nuk është ngadalësuar fare nga sanksionet që kanë vendosur. Dhe kjo ka qenë thelbi asaj që kanë thënë Hungaria dhe Slovakia mbi gjithë. Në momentin që sanksionet nuk funksionojnë, është akoma të vazhdosh bësh sanksione ose të vendosë sanksione të tjera. Por kam shtypjen që në fund do ketë unitet pa diskutim në Bashkimin Evropian, kanë nditur të ketë unitet dhe në kaluarën kanë, le të themi, heshtur si Hungarinë dhe Slovakinë dhe do arrinë të kenë unitet të vendosin sanksionet e tjera, pavarësisht se nuk kanë asnjë vlerë në praktikë. E fundit fare. Sot gjithmonë e më tepër po flitet për një ekspansion të luftës, duke u referuar të gjitha sa tham deri në këto momente. A jemi në pikën e kthesës ku zgjerimi i fronteve nuk është në opsion? Kam shtymin që në lindje mesme kam shumë mundësi për të zgjeruar luftën se sa në Ukrajinë. Sepse në Ukrajinë janë dy palë dhe është e kuptueshme se si mund të zgjerojnë luftën. Plus se ka një, le themi, një lloj marrëveshje në heshtjen mes Rusisë dhe Shtetet Bashkuara që lufta do të qëndrojë aty në kufit e Ukrainës, sepse nëse do kishte dalë tashmë nga kufit. Por në lindje mesme lufta sigurisht që mund dalë tërësisht nga kontrolli. Duhet të parë çfarë goditë do bëjë Izraeli në Iran dhe çfarë përgjigje mund të jap Irani ndaj Izraelit nëse do vazhdojë të japi një përgjigje. Plus që Irani është duke parë që fuqia e tij në lindje mesme është duke dobësuar. Tham dy krahët e Iranit, Hamasi dhe Hezbollahu ose janë shkatruar ose janë në shkatrim më sipër. Huthit janë duke u goditur. Ndikimi në Siri gjithashtu është duke u goditur dhe a do qëndroj Irani spektator le të themi ndaj shkatrimit të fuqisë së tij ose do reagoj. Por gjithçka varet se çfarë do bëj Izraeli në radh parë, çfarë goditje do japë Izraeli ndaj Iranit dhe nëse Irani do përgjigjet, sepse mundësia që të dyja palët ta nxjerrin jashtë kontrollit luftën është shumë e madhe. Un kam shtypin që thash edhe në fillim që brenda Izraelit ka një tundim shumë të madh për të bërë një luftë shumë të madhe ndaj Izraelit dhe për ta heqë ndaj Iranit dhe për ta eliminuar si rrezik. Izraeli ka vite, le të themi që po mundohet të tërheqë Amerikën në një goditje shumë të madhe ndaj Iranit. Nuk është momenti i durë, sepse para zgjedhjeve nuk ndodh diçka e tillë, por sidomos nëse fiton Donald Trump si presidenti i Shteteve Bashkuara, tundimi do jetë shumë i madh në Izrael për ta eliminuar Iranin si rrezik në lindje e mesme. Pra, asgjë nuk është e sigurt. Faleminderit zotë Krisafi që ishte me ne. Përveç se jemi të varfër, ne shqiptarët jemi dhe të pabarabar. Tirana është vetëm maja e icebergut për sa i takon varfërisë. Fotografia bardhezi e mospasjes gati në Mjerim shfaqet më i gjallë se kur në rrethe me kuksin, si qarku më të varfër. Është fletëra mas fletëra e dikushit, të lagjës, më shumë se gjysa. Tirana është vetëm maja e icebergut për sa i përket varfërisë. Fotografia bardhezi e mospasjes gati në Mjerim shfaqet më e gjallë se kur në rrethe. Bashkë me kryeqytetin vetëm Fieri, Durrësi dhe Korça patën vitin e shkuar sipas Institutit të Statistikave të ardhura përfrym afër me mesataren kombëtare. Në fakt, shifrat edhe faktet tregojnë ato që ti sapo the. Jemi në një pikë kritike dhe duhet të fillojmë të mendojmë për zgjidhjen. Atëherë kjo është dilema e madhe që kanë sot një pjesë e madhe e qarqeve e bashkive të Shqipërisë, por ky është edhe problem kombëtar. Qytetarët e Vlorës, Beratit, Dibrës, Elbasanit, Shkodrës, Gjirokastrës, Lezhës e Kuksit, sipas instat patën të ardhura vjetore gati sa gjysma e mesatares vendore. Kuksi rezulton edhe si qarku më i varfër në shkallë vendi.
Pasojat e mospasjes janë të shumta, populimi është më i dukshmi. Gjithmonë zonat rurale kanë qenë një problematik në sensin e theksimit të lëvizjes qoftë migratore por edhe emigrimit. Mënyra e vetme është fuqizimi i bizneseve të zonës edhe punësimi të rinjve apo orientimi drejt arsimit profesional. Pra shkolla e lartë të bëhet nga të gjithë, por ama sistemi i arsimit profesional duhet të fokusohet tek ata të rinj të cilët nuk kanë pse të largohen jashtë për të bërë një punë që mund ta bënin shumë mirë në vendin e tyre. Një në tre shqiptar jetojnë në kushte të vështira ekonomike gjatë vitit të shkuar, kjo sipas avokatit të popullit për shkak të nivelit të ulët të ndihmës ekonomike, pagave dhe buxheteve të kufizuara të bashkive për mbrojtjen sociale. Duhet ketë ai qartë, pra politikat në këtë drejtim mungojnë shumë duke filluar edhe nga ato politikat e koezionit social, politikat për zhvillimin e infrastrukturës. Një tjetër problem që lindë si pasojë varfërisë në rrethe është edhe shtimi familjeve që kërkojnë ndihmë ekonomike. Kjo përkthehet më pas në më shumë para të harxhuara nga buxheti i shtetit, si dhe frenim të investimeve. Shirat e ditës së dieshme në territorin e vendit tonë sollën edhe një herë në vëmendje situatën që shkaktojnë përmbytjet. Këtë herë qyteti më i prekur ka qenë Vlora, ku sipas të dhënave në 180 mm shi të rënë, pushteti vendor ka kërkuar që të vinë në ndihmë dhe autoritetet emergjencave civile. Ju desh gjithashtu të shpërngulëshin disa familje nga banesat e tyre, por është kjo një kampanë edhe për qytetet e bashkisë të tjera për të krijuar stafet e strukturat e nevojshme përpara një dimri që po afron. E diskutojmë në vijim me drejtorin e Institutit për Bashkitë Shqiptare, Agrona Xhimali, është me ne. Faleminderit që jeni këtu, zotë Xhimali. Faleminderit për ftesën. Sa ishte gatishmëria që u tregua përgjatë atyre pakorve të rënjes së shiut? Zero. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh, unë nuk dua ta minimizoj as të bëj kështu ngjyra të zeza në fakt. Por e them zero, pasi gjithmonë e kemi diskutuar dhe zyrtarët vendore din fare mirë se sa janë vulnerabël përsa i përket këtyre ndryshimeve klimatike dhe rreshjeve. Ato e kuptojnë fare mirë që e kanë imunitetin jo zero, po nën zero. Ato autoritetet lokale, jo vetëm Vlora, Tirana, se po thuash se të gjithë qytetet e Shqipërisë në 12 muajt e vitit, po thuash se ju përsëritet kjo në verë, në dimër, me ngjarje të kësaj natyre. Elementi tjetër ishte fakti që i mësimeve të nxjera. Sa herë ka ndodhur përmbytjet në Vlorë apo në qytete të tjera? A nuk ishte kjo një kampanë alarmi për zyrtarët vendor? Pse kur del dielli siç ka dalë sot, gjithçka duket sikur jemi në normalitet? Nuk është normalitet sepse ende janë duke pastruar çfarë la dita e dieshme. Po janë duke pastruar secili për pjesën e vet. Unë normalitet quaj kur kemi strukturat e qeverisjes vendore, politikë bërësi të angazhuar ose në fundit fakti ke prodhuar politikë, ke marr masa. Çfarë janë ato që ti ke demonstruar që të mos kishim këtë lloj situatës siç ndodhi dje. Pastaj nëse ne i referohemi fakt thënieve që ka rrai 180 mm shi o shiu biblik, ngjarje shi si ky ndodhi herë në 100 vjet këto në histori, janë deklarata politike që mua nuk më thon absolutisht asnjë gjë. Kur i thonin dikur qeveritarët e dieshëm që shi historik, ngriheshin kjo pala tjetër opozitare, apo çfarë shi u kshu bi për herë. Tash këtyre ju ra në kokë. Çfarë duhet të them këtë, nuk duhet bëj as paraleles, duhet as ti kryqëzoj, po duhet të them që vizioni politik i strukturave qeveritare për të marrë masa të tilla, për të përballuar situata të tilla është jashtëzakonisht i dobët. Një element tjetër që duhet ta them, pse në pikën e sezonit turistik media, televizionet e bëjnë Vlorën parajsën e botës, ajo natyralisht e ka falë Zoti shumë e bukur dhe të gjithë e duam. Por ama ne duhet kishim mendu dhe të gjithë institucionet apo grupet e intereset apo qytetarët apo bashkia atje duhet mendoj për këtë që i ndodhi, për këtë që i ndodhi dje. Tashmë Vlora u përmbyt ajo lungomare disa herë, po nuk të sjell në reagimin tënd, në ndërgjegjen tënd, ore çfarë ka që nuk funksionon? Miru bo keq u provu vitin e parë, vitin e dytë, vitin e tretë, 10 herë, 20 herë, po i gjë ka që nuk shkon atëherë, ka nevojë për mobilizim qoftë vertikal, qoftë bashkisë për ta zgjidhur herë mirë këtë problemin. Ndaj do të them që ka qenë zero, s'mo duhet mua që mund të lesh mbledhjen ti si kryetar,
shkon shpejt në ngjarje apo do të lajmërosh zjarr fikset apo trupat e gatshme që kanë varësi. Po është normal, ajo detyra më minimale as për bën lajm që ke çu punojësit i me i hap, ato duhet i kishin hap. Përgjegjësia është pse e ke lënë të degradoj sistemi infrastrukturës nën toksore deri në këtë pikë. Kaq është fare e thjeshtë kjo punë. Infrastruktura nën toksore pse nuk u pastrua 24 orë më herët ku u paralajmërua gjithashtu nga qeveria që do të kishte rreshje të dendura të shiut? Po shikojmë, nuk ka nevojë çfarë do paralajmëroj këtu qeveria. Tash ti më thon të drejtën epoka digitale na ka bërë të ndërgjeshëm gjithë. Ne ato hapsh telefonin mund të parashikosh se a do bjerë shi apo s'do bjerë shi në Vlorë, në Tiranë apo Borë. Tash ti kemi këto lloj avantazhe. Shumë më mirë nëse nuk e di nëse agjencia për kace ka dhënë alarmin për këtë. Kjo është akoma më keq nëse nuk janë marrë masat për këtë çështje. Nuk mund ta konfirmoj nëse e ka ditur dhe nuk e ka bërë, por edhe po ta dinte, në momentin e fundit nuk keç bën më. Investimi në infrastrukturën nën toksore nuk është një moment që ti e zgjidh me çelës. Edhe sikur të marrësh Kinën, 1 miliard banor ti çosh në Vlorë, punojnë gjithë shpejt e shpejt ato atje nuk e zgjidh. Pse? Po ajo infrastrukturë nën toksore ka një kapacitet teje të pamjaftueshme. Ajo infrastrukturë dhe ai sistemi kanalizimeve në Vlorë dhe në qytetet shqiptare është teje i dobët, teje i amortizuar. Po thuash se ne mbajmë sot, nuk duhet të egzageroj me shifrën, por mund të kemi 70%, 80% të sistemit nën toksor të trashëguar para viteve 90. Ndërkohë që zhvillimi urban, ndërtimi i qyteteve ka ecur me një ritëm jashtëzakonisht të shpejt. Por këtij ritmi nuk i është përgjigjur sistemi i kanalizimeve, i drenazhimeve të para, dyta, të treta apo jo i gjithë atyre depozitave u imblesen në rastet të tilla. Pra, zoti Axhemali, kështu një si problem në qytetet që përballen kryesisht me përmbytjen. Shiko, pra këto qytetet, kryeqytetet bregdetare në fakt edhe për naturalitetin që janë kanë nivel shumë të ulët me nivelin e detit, to janë të gjitha shumë vulnerable, kanë imunitetin shumë të ulët. Shqipëria në fakt për çështjet klimatike ka të ulët në përgjithësi, cilin shohun si problem. Qytetet tona këto vitet e fundit në fakt kanë një dinamik të zhvillimit të urban e cila ka ecur shumë më shpejt se sa përditësimi i sistemeve nën toksore. Ti mund të bësh një pallat shumë të bukur, por përdor për kanalizim ato që ke trashëguar, pavarësisht në perimetrin e trullit ku ndërtohet, i bojnë të mirë ato. Pjesën tjetër do ta çojnë aty ku është ekzistuesi. Ktu në fakt janë politikat lokale për hir të së vërtetës që në këto 30 vite duhet kishin marrë parasysh për ta ndërtuar këtë. Duhet kishin bërë një analizë fare të thjeshtë. Ora ne kemi këtë territorin me X kilometra katror. Sot pra në 90-ën, 95-ën, 2000, pra 2015-ën, ne kishin 200.000 banor. Në perspektivë ne do kemi 250.000 banor, do kemi rezidenca turist për të cilët do konsumojnë shumë, do prodhojnë shumë, pra ka shumë rezident. Atëherë ku do shkojnë këta? Çfarë do të bëjnë? Si e bën ti ndërtesën, pallatin, hotelin? Me atë sistem shkarkues, ti ja ke dhonë lejen aty, po ti kur ja jep lejen si bashki, ti duhet kishe bërë planin si bashki më përpara. Edhe ti thoje, po, unë jap lejen për pallati 100 kat, sepse mu, ky pallati 100 kat, ky hoteli, apo këto rezidencat, unë i kam ndërtuar infrastrukturën që ta përballoj këtë lloj fluksi të rrjedhjeve. Por, tash, përpos këtij planifikimit që nuk shkon, pra përpiqen të bëjnë gjërat e bukura sipër, po poshtë nuk i bëjnë funksionale. Pse ndodh kjo? Unë kam shkruar sot në një shkrim dhe po e them dhe për televizionin dhe shikuesit tuaj. Shikoj, është një tendencë e çuditshme tipike shqiptare që bëjmë atë gjë që na duket e bukur për momentin. Investimin në toksor nuk ka sy, nuk ka dukshmëri, s'ka vizibilitet, dhe qytetari e ndjen vetëm kur i ndodh ky rast siç ndodhi dje apo ka ndodhur edhe herë të tjera. Pra ky është njëri nga problemet që unë mendoj. Problemet tjera lidhen me faktin që kur bëjnë ndërtime nuk bëjnë asnjë vlerësim
të situatës qoftë klimatike, qoftë potencialeve që do lindin nesër si pasojë flukseve të ndërtimeve të tjera. Në gjithë këtu, në gjithë atje kryqëzon linjat e ujësielcave, kryqëzon linjat e kanalizimeve të ujërave të bardha. Kur kemi shira të tilla, kur ndodhin këto presionet dhe përplasjet, atëherë çfarë do të ndodhë në këtë rast? Do bllokohet njëri nga kanalizimet apo tubacionet dhe do rritet niveli i ujit. Akoma më i keq është problemi që e kanë shumë të vështirë apo thurse nuk funksionojnë, as nuk i kanë bërë këto vitet e fundit fare të integrojnë sistemin e kanalizimeve nga periferia në qendër, pra nga ajo zona gri malore atje, në tendencën që kanë për të shkuar në rrjedhje të lirë drejt pikës më të ulët, ato kanë sistemin të pa integruar. Pra, është e pafalshme sot për Vlorën e për cilin do qytet që ujrat e kodrave të maleve apo të plajave të fushët të derdhen në qytet si që do derdhen dje në Vlorë. Nuk ka si justifikim të ujësh i biblik sa dushti, unë nuk ka asë që do të besoj. Është gjua më bajate që më thuet, sonë se unë kuptoj fare mirë se çfarë do të thotë tsunami. E kuptojmë ne që i shikojmë në televizionet tuaja që është një sasi e papërballueshme, edhe atje qytetarët janë kritik, institucionet bëjnë autokritik, që e kemi ditë, po tash i duhet përmirësojmë infrastrukturën, kurse këtu kënish ka ndonjë problem, fajsojmë Zotin edhe kemi mbaruar këtë çështje. Nëse më lejo dhe diçka fare, se tash këtu janë probleme, mund ta lidhë edhe me këto çështjet e masave për prerjen e pyjeve për sa i përket kurorës rreth qytetit. Po ti e ke bë beton gjithë sipërfaqen më. Rrjedhjet e ujit kanë marrëdhënie shumë miqësore me sipërfaqet e betonit. Uji thot, amashallah, po vetëm beton thot se heci shpejt, nuk kam asnjë pengesë. Po kjo duhet kuptuar nga zyrtarët, nga investitorët, politikë bërësit, zbatuesit. Po ti duhet krijosh më trotuare me tapete të gjelbë pra që mos të rrëshkasi uji. Thash për pos pjesës infrastrukturës nën toksore, është dhe kjo pjesa tjetër e gjelbër, apo këto tamponet, që thash vendet e tjera, i bëjnë me shumë kujdes këto gjëra. Po ti ndërto bënë lustra betoni në përqendrat e qytetit, ato bënë si këneci, si përfaqe ujore. E pa tolerushme në fakt. Dhe fundit për të mbyllë këtë pikë, 2.2 miliard lek ne kemi diskutuar në studion tuaj kur ishte ku hap programi rilindjes urban. Po pse kemi kritikuar unë dhe shumë të tjerë? Po ne s'kishim asgjë më në qytetet pastrat i duam të bukura me ngjyra, çfarë do lloj ngjyre, sido me stola, me oaze, me shatriban, të gjithë i duam ashtu, po ne tham, shumë mirë që po i bën kështu. Po aq sa investon në sipërfaqe, ja dy fish duhet të investosh në sistemin nën toksor që të rezistoj kjo rilindja urbane. Pse them këtë? A dini se sa kushtu lungomarja e Vlorës më? A i gjithë programi ka qenë për gjithë bashkit 2.2 miliard euro, një shumë jashtë zakonisht e madhe. Më përthem, le themi një politike zgjuar, një politike integruar me disë dy pushtetëve bashkise dhe qeveri dhe të pomo shumë mirë, ne do të investojnë. Por unë, qeveria mund të thonë të këte, unë do ju investoj infrastrukturën nën toksore, qytetet reguloni vetë me shien e qytetarve të duaj, me shien lokale, me shien se si ato ai shpirti lokal, ato sistem, ato mura, ato fasada, ato bukuria, ato oaze, si i doni ju. Është kund ashtë i me të rënd të lapsit i bën gjithë njësoj dhe po të thuash, sepse ne morim Vlorën, po e pam dibrën në ekranet e juaja, rilindja urbane ishe përfundu para 2 vitesh, nuk funksionon të më sët. Pra, që duhet të them me këte? Që është një para që shkoj jo në drejtimin e dur, sepse nuk i shërbeju askujt. Ajo rilindja, a i investim në si përfaqe, qofte dhe i bukur për momenti, sa ko nuk i rezisto as djelit, sa ko nuk i rezisto as shiut, është sigur që nuk ka shans të shiojnë qytetarët, të akzojnë qytetarët në afat mesëm dhe në afat gjatë. Po për momentin ato vitet e parë duket kështu e bukur. Pra duhet i investojmë në themel. E drejt. Zoti Haxhi Mali, kënaqësi që ju kisha këtu, ishte kjo për panorama e përgjithshme asaj që ndodhi në një ditë, por që duhet investuar gjatë, sepse sikurse thot një shprehje, një politikan mendon për karrigën e mandatit të ardhshëm, është një burr shteti ai që mendon për brezin e ardhshëm. Faleminderit. Faleminderit juve.
Më 7-tor hapen dyert e universiteteve dhe afro 19.300 të rinj janë studentë viteve të para. Deri tani janë realizuar vetëm 60% e kuotave në universitete, ku më shumë vendet lira raportohen nga shkollat private. Ndërsa në universitetet publike, programet prioritare dhe mësuesia veçanërisht kanë shumë pak regjistrime deri dhe deg me vetëm një student. Të hënën e 7-torit nis vitiri akademik në institucionet e arsimit të lartë publik dhe privat. Afro 19.300 të rinj janë student viteve të para, ndërsa vijon procesi regjistrimit në ato programe që kanë mjaftueshëm kuota të lira. Në prag të nisjes së vitit akademik, vetëm 60% e kuotave janë realizuar në universitete. Numri më i madh i vendeve të paplotësuara është në shkollat e larta private. Kemi 19.300 e pak maturantë të cilët e kanë bërë tashmërsinë e tyre dhe fillojnë vitin akademik në datën 7 tetor. Por procesi shkon. Kemi akoma dy faza, apo ka filluar faza e parafundit dhe me kuota që ngjiten lira janë pjesë e arsimit privat, duke pasur parasysh të shtrihen më gjerë, më ke numër shumë të madh universitetesh, nga rreth 38 universitete që janë aktive për momentin. Kriu i rjetit akademik shqiptar Arjan Xhelaj tregon se regjistrimet e të rinjve do të vijojnë deri në mes të tetorit, po cilat janë programet që kanë ende shumë vende të lira? Ka akoma programe që mund të lidhen një pjesë me shkenca, themi, ekonomike, sociale, juridiku ka akoma kuota, mësuesia, degët që lidhen me mësuesin përgjithsisht kanë kuota, Universiteti Bujqësor, degët e bujqësorit, gjithashtu ka akoma kuota, programe dyveçare profesionale, me gjithse patë një rritje, këto janë programe që kanë akoma kuota, sepse dihet që u realizuan kryesisht kuota dhe gjithë programe që lidheshin me shëndetin. E nëse degët e mjekësisë, informatika dhe inxhinieritë u plotësuan që në ditët e para të regjistrimeve, degët prioritare dhe veçanërisht mësuesia ka numër shumë të ulët studentësh. Në Universitetin e Tiranës në programet e mësuesisë është realizuar vetëm 30% e kuotave, ndërsa në rrethe situata është edhe më kritike, pasi ka degë si fizika në Universitetin e Shkodrës me vetëm një student regjistruar deri tani. Ndryshojmë temën e informacioneve. Shqipëria ka bërë progres me rritjen e nivelit të korrupsionit, regres me politikat antikorrupsion. Ky është alarmi që ngre koalicioni Seldi, i cili vëzhgon korrupsionin dhe qeverisjen në Europën Juglindore, sipas të cilit Shqipëria mban vendin e parë në rajon për normat më të larta të rishfetit, 40%, duke lënë pas Serbinë, Maqedoninë e Veriut, Bosnjën, Malin e Zi dhe Kosovën. Në lëmin e brendshëm, një debat u krijua mbi njoftimin e indeksimit apo rritjes së pensioneve nga qeveria që tregon gatishmërinë për të ndihmuar këtë shtresë. A është mjaftueshme? Viti akademik, sikurse e ndoqëm, nis me probleme, gjithashtu që do të diskutojmë në vijim me aktivistin e qendresës qytetare Migen Qiraxhi që na bashkohet në studio. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën dhe interesin. Pra 80% e shqiptarëve pranojnë që janë në kontakt drejtpërdrejt me korrupsionin. Na duhet të besojmë në këtyre raporteve që dalin për vendin tonë nga të huajt? Nuk është se raportet e brendshme ose çfarë ne përjetojmë në vendin tonë ndryshon nga ajo se çfarë nxirin sondazhet ose le të themi mekanizmat shkencor të kampionimit dhe të pasqyrimit të realitetit. Dhe për ishtë së vërtetës, absolutisht që është e besueshme që 80% e shqiptarve janë të prirur që të japin rishfet ose të pranojnë rishfet në rastet ku do të ishte e nevojshme. Dhe kjo sigurisht që bëhet e kuptueshme, kur ne vazhdimisht e testojmë këtë marrëdhënie korruptive midis qytetarëve dhe zyrtarëve, ku shohim që një pjesë e madhe e banesave të qytetarëve shqiptar janë të palegalizuara dhe është e pamundur që ti të krijosh një proces të drejtë legalizimi nëse diku nuk do të paguash, dhe këtu bëhet fjalë për 100.000 shtëpi edhe një numri konsiderueshëm individësh dhe familjesh. Në anën tjetër ne kuptojmë se çfarë ndodh me vendet e punës në Shqipëri, ku do duhet që të paguash për të fituar, le të themi, një marrëdhënie pune, të cilat mund të jetë e qëndrueshme ose jo. Në aspektin tjetër ne gjithmonë kemi sjell bashkë çfarë ndodh me financat e botës akademike, çfarë ndodh me këmbimin e dijes në raport me një certifikat, le të themi, të falsifikuar të dijes, ku ti paguam për të marrë një notë ose paguam për të marrë një diplomë në tërësi. Kështu që është e kuptueshme shoqëria jonë mënyrën se si i shpërndan standarde vendit, është me ulta në rajon dhe kjo
për arsyet të korupcionit, i cili në fakt i del për para edhe meritokracisë, korupcionin i del për para edhe klimës së biznesit, ku individ të cilët duan të bëjnë biznes në njërë ndeshme e kanë të pamundur, por në thelbe dhe mirëqenjes dhe standarteve, po edhe politikës e vendit ku në fakt është ajo e cila përgjithsisht kontrollon edhe përcakton gjithë domenin se si në i vend korruptohesh dhe korrupton. Megjithatë, zoti Qiraxhi, qeveria ka ndërmarr një sër hapash për ta luftuar korrupsionin, sikur se thot kryeministri. Për këtë arsye u hoqën edhe sportelet e administratës në mënyrë që qytetarit mos kishte kontakt me një person që në fund të ditës i ka syt nga xhepi dhe jo nga zgjidhja e çështjes. Çfarë ndodhi me këto sportele? Tani unë do sjell edhe disa variabla të tjera në ndim për të kuptuar që çfarë është ngjëndëruar vendi jonë. Pra ne përveç se kemi hequr gjitha sportelet dhe një seri të shërbimesh të shtetit i kemi kaluar online, jemi një vend i cili në fakt kemi aprovuar në parlament edhe një memorandum antikorrupsion, kemi krijuar edhe një ministri të administratës dhe antikorrupsionit. Kemi krijuar edhe një komision parlamentar për çështjet e korrupsionit dhe miqeverisjes, komisioni Xhafa. Ndërkohë, të gjitha raportet që na vijnë edhe nga ndërkombëtarët, kuptojmë që këtu korrupsioni është i ulur këmbëkryq. Dhe sigurisht që ne na jepet e gjithë e drejta arsyeshme për të besojmë që e gjithë kjo tymnaj ose zallamëria e madhe e luftës antikorrupsionit nuk është gjë tjetër vetëm se një ushqim të cilin ne e kemi ngrënë 30 vite. Praktika antikorrupsion, reforma antikorrupsion, ndërkohë që ne mbetemi vendi më i korruptuar. Dhe nëse shohim edhe sondazhin e Seldit, jo vetëm që ne tashmë nuk kemi efekte të gjithë këtyre iniciativave antikorrupsion, por tashmë kemi kuptuar që të gjitha këto nuk bëjnë dobi në vendin tonë. Dhe po të shikosh sondazhin, ne jemi i vetmi vend që nuk kemi besimin që korrupsioni do të lëviz. Të gjitha vendet e rajonit kanë plus 6, plus 12, plus 20. Pra, ka një lloj optimizmi që masat antikorrupsion, që të shohin ndryshim, që masat korrupsion apo reformat antikorrupsion në vend do të kenë një lloj efekti. Çfarë ndodh me vendin tonë që pavarësisht ne premtohet, merre mekanizma dhe ka elementet të cilat qeverisësit na i reklamojnë, ndodhë që jo vetëm që nuk kanë efekt, po tashmë ne kemi krijuar edhe një lloj imuniteti. Nuk kemi as besueshmërinë që gjitha këto që ndodhin do të funksionojnë. Dhe jemi minus 6% nga viti i kaluar, i cili në fakt në vlerat totale që ndronë 20%. Sigurisht që kjo është për të ardhur keq, edhe për të ngritur, le të themi, këmban ata alarmit që korrupsioni në vendin tonë, jo vetëm që është truar këmbëkryq, po dukshëm, ne nuk kemi asnjë mas të mposhtjes apo të luftës ndaj këtij fenomeni. Kjo është një këmban që tingëllon keq në veshët e çdo kujt, por që të bëjmë pak edhe mbështetjen e masave të ndërmarra. Zoti Qiraxhi, mos ndoshta thjesht ne si popull kemi krijuar një lloj traume përkundrejt korrupsionit dhe realiteti është ndryshe. Shiko, nëse do studiojmë raportet që një kulturë ka me korrupsionin, unë jam shumë skeptik. Unë besoj që fenomeni korrupsionit është një fenomen i cili lind me pushtetin, pra ti ket mira publike, të cilat do t'i shpërndash në mënyrë korruptive duke përfituar prej tyre. Në këtë kuptim janë politikat publike, vendimarrjet publike, të cilat i marrin qeverisësit e këtij vendi, të zgjedhurit e këtij vendi, të cilat ndryshojnë ose jo realitetet e një shoqërie. Dukshëm, qeverisësit tanë, jo vetëm që janë konsumatorë të korrupsionit, por është e tmeshme kur mendon sa të guximshëm janë, kur edhe ne kemi edhe struktura tashmë të drejtësisë, të cilat janë të reformuar, edhe kanë sjell një seri fenomenesh, incinerator, po themi, apo investime, të cilat në fakt kanë vënë në përgjegjësi edhe në burg një pjesë të mirë të edhe të administratës më të lartë shtetërore, po edhe të ministrave të qeverive tona. Në këtë kuptim, është e pa shoq në fakt guximi këtyre individëve që vazhdojnë edhe ta mbajnë vendin edhe ta mbërthejnë vendin në këtë situatë. Ajo që del më prioritare për gjithë pjesën e ndërgjegjësuar të shoqërisë, shoqërinë civile, media, sistemin e drejtësisë, pedagog, student, qytetar, është për ta lexuar këtë situatë për të thënë që ne e kemi humbur luksin për të qenë indiferent. E kemi humbur luksin për të pasur një tranzicion
të padhimshëm drejt fitores së këtij fenomeni. Kështu që lipet nga të gjithë sektorët e shoqërisë të marrin kryqin e tyre mbi shpinë, pra të marrin peshën e tyre të barës edhe të sakrificës në këtë vend për të fituar ndaj kësaj betaje ose e vetmja rrugë që duket që një pjesë e mirë e popullsisë ka evidentuar është të largohet nga vendi. Po sigurisht kjo nuk jep mos jetë zgjidhje sepse që prej fillimit të këtij programi e thash sot që pa i kaluar rrathat këtu është mirë që askush prej nesh të mos mendoj largimin nga vendi. Zhvillimet politike kanë tendencën të eklipsojnë çdo dramë apo plagë shoqërore që ndodh në këtë vend. Prandaj ju të qendresës qytetare keni qenë gjithmonë në pararoj duke e risjell në vëmendje çfarë bën këtë popull të lëngoj. Një prej tyre është menaxhimi i taksave tona që ne paguajmë për atë që cilësohet si fondi i pensioneve. Qeveria njoftoi një indeksim apo rritje të pensioneve, por a ishte ai i drejtë përkundrejt pagesave që ne bëjmë dhe pritshmërive që ata kanë? Shikon, ne kemi bindjen, por kam përshtypjen që edhe gjithë qytetarët e evidentojnë këtë, që nëse ka një komunitet të lënë më njanë, një komunitet ku ne gjithë duhet ndihemi turp për ku e kemi lënë dhe për mënyrën se si e kemi lënë që ata t'ja dalin një jetë natyrë, është komuniteti i pensionistëve. Dhe komuniteti i pensionistëve nuk është një i tillë aty sepse i ka rënë një fatkeqësi. Është komuniteti i atyre njerëzve dhe individëve, të cilët na kanë rritur ne, kanë kontribuar me maksimumin e tyre për vendin dhe sot kanë një realitet ku nuk mundet që të mbijetojnë me të ardhurat që ata kanë. Pensioni më i mirë në vend nuk të ofron më shumë se 6000 lekë, 7000 lekë në ditë, pra 6 euro, 7 euro në ditë. Imagjinoni nëse një komunitet i tërë i cili ka kontribuar për vendin ton, do duhet të ndjek edhe të mirat, edhe gëzimet e jetës, edhe le të themi moshën i cili ka nevojë, moshën e cila ka nevojë për kujdes shëndetësor, kujdes shëndetësor i cili edhe si pas statistikave të fundit 60% e popullsisë realizon me xhepin e tyre dhe jo me atë që ka duhet të ofronte shteti në këmbim edhe si pas legislacionit edhe të mirave të cila do duhet të shpërndaj vëndion, në këtë kuptim edhe kur bëhet fjalë për ndryshim të kësaj vlere është qesharake. Ne patëm mundësin që letemi të letësojmë komunikimin edhe të kuptojmë, se shpesher qeverisë si dalin edhe flasin me fjalë të mdhaja, 3%, 6%, 7%, inflacion, por në fund të ditës si individi do të kuptojë sa më shumë në ditë ka. Dhe sigurisht që vlerat të cilët ata morën kësaj herë ishte 250 lekë të vjetra, të cilat nuk dalin as për një vezë në ditë, dhe kjo sigurisht që e shton dramën e një komuniteti të tërë, të cilin ne duhet jemi mirënjohës, dhe mirënjohja nuk duhet jetë vetëm në respektin në rrugë që shpesh herë na mungon, po mirënjohja duhet jetë në realizimin e standardeve minimale të jetës së tyre gjatë pensionimit. E vetmja mënyrë sigurisht që ne besojmë është që kemi një reformim total të mënyrës se si bëjmë ekonomi, sepse absolutisht që është e kuptueshme dhe jo racionale, themi që pensionet duhet të ngrihen në mënyrë të tillë që të ketë një standard më të mirë pensionisti, nëse nuk e shohim të lidhur me ekonominë. Dukshëm ekonomia jonë, siç ne po diskutojmë, është e prirur ndaj tenderit, ndaj korrupsionit dhe të gjitha këto para që ne flasim, gjithë ky rishfet që ne flasim, është ekonomi e munguar në arkën e shtetit dhe kjo ekonomi e munguar në arkën e shtetit do t'i merret dikujt në fund ditës dhe atyre të cilët dukshëm po ju merret është pensioni, është një jetë e keqe e atyre të cilët mbasi kanë kontribuar, siguria në rrugë ku ti mund të ndihesh i kërcënuar nga krimi organizuar dhe mungesa e dobët e cilësisë së policimit në komunitet, ndërkohë ndjen edhe në arsim ku të gjitha këto tre domenet kryesore, shëndetësi, siguri dhe arsim, e cila duhet i jap shteti, shteti këtë duhet a jap sigurisht në mënyrë të kostuar. Arka e këtij vendi nuk del për këto tre shërbime të cilat janë kryesore të vendit, sepse dukshëm ajo kalon mes procese korruptive, dhe të treja këto elemente kryesore ne i japim shumë ulët se sa rajoni. Shpeshherë ne përballemi me situatën pse duhet jemi kaq kritik apo ka edhe një sy optimist. Por, ne mund të zgjidhim të mos jemi as optimist, as kritik, po le ta vëmë veten në vizoren e gjitha vendeve të rajonit. Në vizoren e vendeve të rajonit, ne dalim më keq në
çështjet e besimit ndaj luftës ndaj korrupsionit, dalim të parët në korrupsion, dalim të fundit në arsimim dhe dalim po ashtu të fundit në kujdesin shëndetësor të popullatës. Në këtë kuptim ka nevojë për një lloj presioni dhe katarsis që jo vetëm një palë politike, por e le të themi një konsensus i gjerë qytetarësh, individësh, sistem drejtësie, prindrish, komunitetesh, media, sindikatash të bëjmë bashkë dhe të flasin në mënyrë serioze se kush do të jetë minimalisht për 30 vite të ardhshëm, 50 vite të ardhshëm, kujdesi shëndetësor në këtë vend, siguria e qytetarit në këtë vend dhe arsimi i qytetarit në këtë vend. Masi i kemi hequr këto tre, për t'i vënë në një lloj shine, pastaj sigurisht çdo qeverisje, çdo komunitet mundet të diskutojë, çdo qeveri mund të diskutojë për kuadre të tjera të administrimit të vendit, por jo të bëj lojë edhe të marrë në qafle të themi një popullat të tërë, sepse do të qeverisë në mënyrë tenderiste vendin e vet. Hera e fundit që keni qenë në këtë studio ka qenë fill pas zgjedhjeve në universitete. Dhe kjo është çështja e fundit që duhet të diskutojmë së bashku, duke marrë shkas nga e hëna, ku në auditore do të kthehen jo vetëm studentët e rinj, por edhe ata të vjetër për të çuar më tej dijen e tyre. Ky vit që në procesin e regjistrimit duket se shkoi në një trajektore të paralajmëruar, qoftë edhe nga ana juaj, çfarë mund të themi për arsimin? Ajo që është e kuptueshme tashmë nëse bën një pasqyr e cila në fakt vjen nga numri i ulët i studentëve, tek diplomat që shiten edhe jo vetëm shiten brenda vendit, po eksportohen dhe jashtë vendit. Nga lajmet fundit që në universitetet e rrethëve vjen përpara përgjegjësisë pedagog të cilët shesin notën. E gjithë kjo një pasqyrë jashtëzakonisht dramatike, ku lëndët prioritare ku ne paguajmë që studentët të mësojnë dhe ato nuk preferohen, është lehtësisht e kuptueshme që administratës sonë i ka dalë nga dora arsimi. Pra arsimi nuk është një element i cili sot po qeveriset. Përgjithsisht qeveriset në mënyrë emergjente, ku ka një skandal, shkon zyrtari më i lartë, ministri i arsimit, nxjerr një urdhër apo mblidhet kryeministri, nxjerr një VKM, e sajojnë atë problem sa deri sa të dalë një problem i radhës. Në këtë kuptim, familjeve shqiptare në fakt ju bie bara që në një sistem të paqeverisur nga administrata do duhet të vetë qeverisen. Dhe familjet duhet të bëjnë llogari mbi kostot e larta, mbi infrastrukturën e dobët, mbi vlerën e pakët të një dokumenti, siç mund të jetë diploma në vendin tonë, apo në rast kjo në rastin e sistemit universitar, në rastin e sistemit para universitar do duhet që të llogarizin kusht të ri pa punë në familje, sepse do duhet të çojë fëmijën në shkollë, në ato shkollat ku e çon në mëngjes dhe e merr në mëngjes, sepse kurrikula orare e shkolla me turne mbeten sërish të pa adresuar në vendin tonë. Në këtë kuptim jemi në një vit të ri me probleme të vjetra. Problemet vjetra të cilat sigurisht thellojnë problematikën, qoftë në aspektin e menaxhimit, qoftë në aspektin e kurrikulës, qoftë në aspektin e vlerës si një diplome në treg, qoftë në ndërthurjen e tregut me vendin me universitetin, dhe çfarë kemi parë, ne shohim që 60% e kuotave plotësohen, njëherë një kohë një vend i bekuar nga dëshira e familjeve shqiptare për t'u arsimuar, sakrificat jashtëzakonshme kalonin kufit vetëm për të arsimuar fëmijët, tashmë bëhet një vend ku arsimi kthehet i papreferuar. I papreferuar jo për shkak se mungon dëshira e qytetarëve për t'u arsimuar, po i papreferuar sepse ky sistem nuk ofron. Nuk ofron as cilësi, nuk ofron as infrastrukturë, nuk ofron as të ardhme. Në këtë kuptim ne kemi shumë për të bërë dhe kur themi shumë për të bërë, ajo nisë edhe nga presioni i çdo individi brenda shoqërisë, jo vetëm i një organizate jo qeveritare, por i familjarëve, i studentëve të cilët ndodhen në këto universitete, sepse absolutisht në të gjithë eksperiencën dhe në të gjitha rastet, aty ku ka pasur presion, qytetarët kanë fituar, sigurisht që shpeshherë analistët e politikës dhe analistët e studioveve rendin për të thënë që me protesta dhe me kërkesa në këtë vend nuk fitohet, por në gjitha rastet ku ne kemi qenë në protest dhe në kërkesa, peticione apo në gjitha elementet që i jep hapësirë demokracia, ne nuk kemi marrë aq sa kemi kërkuar, por nuk kemi dalë pa gjë. Dhe sigurisht që të mos dalësh pas gjë në këtë vend, mund të ndryshoj realitetet e individëve të ndryshëm në shoqëri dhe është detyrë, e thash edhe njëherë,
ne kemi humbur luksin për të qenë indiferent. Demokracia dhe standardet e vendit nuk dukshëm nuk përmirësohen vetëm po ja lam të zgjedhurve. Do duhet që të caktojmë një orar të ditës sonë për të bërë një detyrë në komunitet, qoftë me angazhim, qoftë me presion, qoftë me protest, qoftë me peticion, qoftë me kërkesë llogarie, qoftë me pjesëmarrje në digjesat kur ato bëhen institucionet e vendit tonë, si e vetmja mënyrë për të marrë dhe ne pjesë, për të mos ia lënë gjithë pjesën e pushtetit atyre të cilëve nuk kanë ndonjë agjendë publike për ta drejtuar vendin apo karigen e tyre, po kanë agjenda të një jete personale për lukse dhe për komoditete më të larta. Faleminderit zotë Xhiraxhi që ishit me ne. Shumë faleminderit ju. Vetëm pas pak do të trajtojmë një rast të paprecedent që ka ndodhur në Kosovë, ku presidentja Osmani ka kërkuar prokurorisë të hetoj aktivitetin e një eksperti të sigurisë në dëm të sigurisë kombëtare. Të vërtetën e mësoni vetëm pas pak, ka publicitet. Hiqni masat ndaj produkteve serbe, është kërkesa numër një e Brukselit ndaj Kosovës, e cila duket se polundron në ujrat të rëmbyera kohët e fundit. Asnjë produkt pozitiv në fakt nuk umblot gjithashtu nga vizitat e gjata zyrtare të presidentes Osmani, por edhe kryeministrit Kurti që sikurse komenton mendja vendase, ishin të niveleve jo të favorshme krahasuar me takimet që Aleksandar Vučić bën teksa del jashtë territorit të Serbisë. Në veri ka pasur disa incidente, por e pa konsiderueshme kjo krahasuar me një lajm në përmasat e skandalit që ka bërë jahon në media, që kurse presidentja Osmani kërkoi nga prokuroria dhe policia të marrin masa ndaj analistit Bedri Elezi pas indicieve që nuk u bën publike se ky i fundit ka bërë lëvizje që janë në dëm të sigurisë kombëtare. Cila është e vërteta, e mësojmë drejt për drejt në këtë momente, teksa mirë pres në bisedë, vetë zotin Elezi që më bashkohet nëpërmjet Skype. Faleminderit që jeni me ne, zotin Elezi. Gjithashtu faleminderit për ftesën dhe mundësinë.
Nëpërmjet një shkrimi në rrjetin social Facebook, ju ngrini dyshime se presidentja, por jo vetëm ajo, është përfshirë në spionazh. A keni raportuar prova gjithashtu në lidhje me këtë akuzë? Po, faleminderit shumë. Ditëve të fundit në ato kohë, kishte mjaft diskutime sa i përket çështjes së spionazhit, madje ka pasur persona të cilët ishin arrestuar nga prokuria speciale për veprën e spionazhit. Dhe sipas informacioneve në atë kohë, personat ishin arrestuar për shkak komunikimeve që kishin me struktura të dyshimta serbe, ndoshta dhe ato të biznesit, dhe se nuk kishin arritur që të siguronin ndonjë provë, dëshmi konkrete se të njëjtit kishin punuar apo punojnë për shërbimet sekrete serbe. Duke pas parasysh faktin se të sigurosh një provë të vetme se një person është angazhuar në shërbim sekret, është mjaft çështje komplekse, duke marrë në konsiderat gjithmonë faktin që shërbimet sekrete organizojnë mbrojtjen përkatësish mbulesën juridike të personave të cilët veprojnë, dhe është shumë e vështirë që të sigurohet një dëshmi që garanton se i njëjti apo e njëjta ka kryer veprën e spionazhit dhe se punon për një strukturë inteligjente të një shteti tjetër. Shtetet, për shembull, për të vendosur para gjykatës një dëshmi se personi në fjalë apo personat në fjalë kanë kryer veprën e spionazhit, duke kryer detyra apo shërbime për llogaritë të shtetit tjetër, duhet të kenë dokumente të shërbimit sekret. Dhe nëse marrim parasysh mënyra se si organizohen shërbimet sekrete, atëherë për neve ka qenë totalisht e pabindur apo ishim të pabindur se do të kishte mundësi që prokuria speciale dhe policia të sigurojnë dëshmi nga shërbimet sekrete serbe për të ngarkuar të dyshuarit për arrestim. Dhe në këtë kontest kishte filluar debati në Kosovë në lidhje me përfshirjen e strukturave shtetërore të Kosovës në diskutimet në parlamentin e Kosovës, në diskutime të ndryshme. Partive politike ishin ngritur shumë shqetësime për aktivitetet e kryeministrit, presidentes dhe disa deputetëve të cilët kishin kontaktuar me struktura të dyshimta. Dhe në atë aspekt, në atë kohë, neve kishim drejtu një shqetësim apo një publikim në Facebook, duke kërkuar që edhe udhëheqësit shtetëror të jenë objekt i hetimit, nëse të njëjtit kanë kryer veprën e spionazhit për shkak të komunikimeve që kishin me struktura të caktuara shtetërore apo ato të cilat ishin sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në atë kohë, presidenti i Republikës Kosovës dyshohej se kishte komunikuar me struktura të dyshimta për kriju korridor për largimin e pjesëtarëve serb të cilët kishin kryer veprën e terrorizmit në Banjska. Më pas zëvendës kryeministri Bislimi kishte pas takime me një të dyshuar se punon të përshërbimin sekret Serbia, dhe nikosisht të deputetja, kryetarja grupit parlamentar të vendosës kishte kontaktuar me Radoj Qiqin, ma dhe ishin publiku diskutimet të tëre. Por të gjitha këto në aspektin e sigurisë, në trajtimin që merret në kuptim të sigurisë për organizimin e hetimeve apo hulumtimeve nëse të njëjtit kishin kryeve për të spionazhit, ne kishim ngritur këtë shqetësim. Ne kishim bazuar edhe shqetësimin se presidenti i Republikës Kosovës dhe kryeministri i Republikës Kosovës në kohën kur unë punoja për Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë ishin vetë subjekt të Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, dhe se nëse dhe të njëjtit ndoshta do të ishin akoma në llogari të Agjencisë Kosovës për Inteligjencë si persona të dyshuar për veprat të cilat janë edhe vepra spionazhi. Ne kishim marrë një kërkesë, një telefonon nga policia krimit e Ronda, të cilët kishin autorizim nga prokuria speciale, në lidhje me postimin dhe deklarimet që kishin bërë në media, ishim përgjigjur në pyetje të cilat i ka parashtruar policia Kosovës për dyshimet që neve kemi shfaq, i kemi dhënë të gjitha provat, dëshmit që kishim për rastin konkret, dhe se jemi intervistuar në cilësinë e dëshmitarit, sa i përket rastit të për pretendimet që neve kemi vendosur në Facebook. Nuk kemi informacione më tutje nëse prokuria speciale ka zgjeruar hetimet, nëse është presidenti i Republikës Kosovës subjekt i këtij hetimi, por që ne kemi kryer obligimin tonë qytetar, duke dhënë kontributin, deklaratën tonë duke deponuar. Edhe po ashtu duhet përmend faktin se presidenti i Republikës Kosovës, duke keqpërdorur pozitën e saj zyrtare dhe duke dashur të mbyll gojën
të gjitha atyre të cilët shprehin dyshime edhe për udhëheqës siç është presidentja, kishte postuar, kishte vendosur një postim në Facebook ku rënd më kishte akuzuar se unë punoj në dëm të sigurisë kombëtare, madje pa e shprehur të drejtën e dyshimit që eventualisht ka të drejtë çdo qytetar, edhe presidenti, edhe çdo udhëheqës shtetror të shprehë dyshimin. Dhe në këtë rast neve sigurisht që kishim prit një kohë, kishim shkruar një shkresë së presidentit që të kërkoj falje dhe të demantoj deklaratat e saj, e njëta në afatet ligjore nuk e ka bërë një gjë të tillë, dhe ne duke shfryzuar të drejtën ligjore dhe normativat që janë në Republikën e Kosovës, dje kemi deponuar në gjykatën në Kosovë, në gjykatën civile, në gjykatën themelore në Prishtinë, një padi ku kemi paditur presidentin e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, për shpifje dhe se njëta do të përballet me drejtësi në momentin kur seancat do të lënda do të caktohet një gjyqtar dhe do të fillojë seancat të përshkurtimin e asaj kësaj kërkesë padije. Pra për ta përmbledhur zotë Elezi, në cilësinë e ekspertit të sigurisë, ju në bazë të indicieve shprehet një shqetësim në lidhje me aktivitetin e presidentes, por jo vetëm të presidentes, për sa i takon sigurisë. Nga ana tjetër, ktheheni në syrin e ciklonit ku presidenti ai kërkon si policisë ashtu dhe prokurorisë ju hetoj ju për aktivitetet tuaja që gjithmonë jeni në cilësinë e ekspertëve të sigurisë, që sikurse thot presidentja, janë në dëm të sigurisë kombëtare. A kishte ndodhur më herët diçka e tillë? Në asnjë mënyrë ne kemi shërby Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, inteligjencës amerikane, në vazhdimësi të cilët edhe sot jemi të gatshëm të i shërbim, madje kishim me rastin që për llogaritë institucionit sigurisë të marrin pjesë direkt edhe në luftën e fundit në Siri, ku për llogaritë të operacioneve të Agjencisë Kosovës për Inteligjencë dhe inteligjencës amerikane, ne kishim shkuar, ishim rrezikuar në drejt për drejt jetën tonë dhe njerëzit të cilët na kishin mbështetur për të siguruar kampionët e para në lidhje me përfshirjen e qytetarëve shqiptar të rajonit në luftën që ishte duke zhvilluar në Siri dhe Irak. Në atë kohë kujtohet shumë mirë që për dallim prej presidentes, e cila deri më tani paguhet nga qytetarët e Republikës së Kosovës, ne kishim kryer obligim patriotik, të cilën e kishim bërë edhe gjatë luftës së pjesëtar të shlitëtar të Kosovës, duke vendosur shërcur jetën tonë në dispozicion të shtetit, pa ashtu në Siri në vitin 2012, dhe gjithashtu kishim edhe një rast tjetër të cilin ishim vendosë jetën tonë në shërbim të ADD-ut. Dhe presidenti i Republikës Kosovës, e cila do thotë është likosisht edhe qytetar i angazhuar me pagesë nga qytetarët e Republikës Kosovës për detyrën e presidentit, ka marrë guximin që të më godas pikërisht për të mbyllur gojën në lidhje me dyshimet që neve kishim shprehur. Ju kujtohet se kishte shumë diskutime se si u kriju korridori për të larguar dikon rreth 70 terrorist nga Banjska, dhe se janë parë filmime të ndryshme në gjitha mediat ndërkombëtare ku largoheshin lehtësisht nga rrethimi që ishte bërë prej zyrtarëve të sigurisë të Republikës së Kosovës, policisë së Kosovës, dhe se për atë rast dyshohej që ishin negociuar, dhe në këtë rast ishte përfshirë edhe presidenti i Republikës së Kosovës. Në kushte normale, në shtet normal, një shqetësim i tillë do të ishte trajtuar krejt ndryshe dhe jo presidentja duke shfrytzuar pozitën e saj të ushtrojë presion mbi prokurorinë speciale dhe policinë e Kosovës për të kërkuar domethënë hetimin nëse unë personalisht kam kryer ndonjë vepër kundër rendit kushtetues apo edhe vepër të cila ka të bëjë me dëmin në sigurinë kombëtare. Dhe në këtë rast kishte bërë një shpifje të rënd, një vepër e cila është e sankcionuar në Kosovë, ne po përgatisim bashkë me mbrojtësit edhe kallëzimin penal, sepse njëta me një deklaratë të tillë ka rrezikuar jetën time dhe të familjes sime, sepse të deklarosh në cilësinë e presidentit një shpifje ke qëllimi vetëm është sigurisht për të rrezikuar jetën e të tjerëve, posaçërisht jetën e një personi i cili kishte kryer detyrën kombëtare në ushtrinë shtrimtare të Kosovës në vitin 1999 dhe pashtu detyrën kombëtare në 2012 në luftën e Sirisë për llogaritë të shtetit të Kosovës. Duhet të theksoj edhe një fakt, se të gjitha aktivitetin tim që kam bërë edhe në Siri ka qenë në bazë vullnetare dhe i njëti nuk është paguar dhe nuk kam kërkuar apo nuk jam paguar për veprimet që kam bërë. Duhet përmend këtë për faktin se presidenti i Republikës së Kosovës edhe sot për pas pagës ka shërbimet e saj të cilat janë të rregulluara me ligj dhe se është shumë e vështirë dhe turpshme që të tentoj nga pozicioni i presidentit të godas njerëzit të cilët kanë vendosur jetën e tyre në shërbim të vendit të vet. Zotë Elezi, pas këtij reagimi të presidentes dhe deklaratës së saj, a keni pasur ju kërcënime konkrete
nga emra të njohur apo të panjohur? Po, në fakt kemi pas kërcnime të vazhdueshme, madje edhe nga persona të cilët kanë një profil të rrezikshëm, të rrezikshëm. E kemi njoftuar policinë e Kosovës, kemi të sinqert, policia e Kosovës ka ofruar sigurinë e tyre në vazhdimsi për ne dhe familjen tonë. Është kryer detyra e tyre, të cilën duhet ta theksoj se është vërtet për të vlerësuar, dhe një performancë e jashtëzakonshme. Gjithashtu të njëjtit kanë shprehur gatishmërinë që nëse është e nevojshme të ofrojnë edhe mbrojtjen e afërt, por që nuk është një gjë e nevojshme sepse neve jemi mbrenda territorit të Kosovës, jemi njerëz të cilët nuk kemi frikë nga askush në Kosovë, pavarësisht atyre personave të cilët kanë kërcnuar, janë në survejim dhe vëzhgim të policisë Kosovës, agjencisë Kosovës për inteligjencë dhe strukturave tjera, e sidomos ato amerikane që veprojnë Kosovë. Ne jemi të vetëdijshëm që këto gjëra ndodhen, e sidomos kur ballavaçohesh me persona siç është presidenti dhe kur shpreh dyshimet për vepra të rënda siç është spionazhi, por duke marrë në konsiderat nevojën që qytetarët e Bikut Kosovës duhet të kenë guximin për të raportuar dhe ngritur dyshime qoftë në kundrejt udhëzve shtetëror, ne kemi bërë këtë rast edhe për të nxitur, mund të them, apo të inkurajuar të gjithë ata të cilët eventualisht qytetarët, të cilët eventualisht kanë informacione për përfshirjen e personave zyrtarë shtetëror apo edhe persona të vjen në veprat siç janë spionazhi apo kriminale, duhet të kenë guximin sepse Kosova është një shtet i cili ka dhënë shumë, ka dhënë shumë gjakë për të vendosur drejtsinë e vend dhe për mos të lejuar persona të cilët nën petkun e pushtetit kanë mundësi të kryejnë vepra përfshirje dhe veprën e spionazhit. Zotë Elezi, pyetja e fundit lidhet me faktin nëse ky sulm ndaj jush ka sfond personal apo mund të fshihen persona të tjerë gjithashtu që reagojnë nën petkun e presidentes? Unë besoj që nuk isha mendu që ky sulm apo këto shkrime, këto kërcnime kanë të bëjnë me çështje të tjera, sepse të njëjtat kërcnime kanë ardhur pikërisht pasi presidenti i Republikës së Kosovës ka postuar një reagim të saj në Facebook. Ne kemi për të gjitha ruajtur ato kërcnime, i kemi vendosur në dispozicion të policisë së Kosovës, kemi konstatuar së bashku se janë persona me rrezikshmëri të lartë dhe se vërtet mund të rrezikojnë familjen time apo edhe mua personalisht. Por fal aktiviteteve të policisë së Kosovës ne konsiderohemi të sigurt. Kemi pas një rast, një natë rreth orës 22 ku kemi vrejtur dyshime konkrete për rrezikun që kemi pas për ne, e kemi shfaqur këtë në policinë e Kosovës dhe kemi marrë ndihmën e stacionit policor në Prishtinë, i cili ka bërë të gjitha aktivitetet që janë konform detyrimeve që ka policia e Kosovës për të garantuar siguri për ne, dhe në rastin konkret jemi me fat që kemi një strukturë policore e cila pavarësisht pozitave që kanë ofrojnë siguri për gjithë qytetarët e Kosovës, e sidomos kur ka domethënë informacion apo denoncime në Kosovë, për dallim prej vendeve në rajon, policia e Kosovës mund të them se është shumë e organizuar kur ka informacione se përket cënimit të sigurisë dhe merren të gjitha masat për të garantuar sigurinë personave të cilët kanë sjellur informacione apo denoncime të në raste të caktuara. Zotë Elezi, faleminderit që ndat me ne këtë shqetësim dhe uroj që drejtësia të thotë fjalën e saj një sahatë më parë. Faleminderit, duhet besoj fuqishëm në drejtsinë e Kosovës, jo pse bëhet fjalë për emrin tim përveçëm, por për të performuar një drejtësi e cila ka nevojë Kosovë, për cilën ka Kosova nevojë, dhe se të rreshtohemi drejt vendeve të cilët kanë përçafuar vlera demokratike. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit dhe juve të nderuar teleshikues që na ndoqët përgjatë këtyre 2 orëve të transmetimit. Ju kujtoj se vetëm pas pak vjen edicioni i lajmeve këtu me Rosalba Bejdon, duke mos harruar faqen tonë të internetit adysena.com ku mund të gjeni të gjitha zhvillimet të përditësuara në kohë reale nga të gjitha sferat e globit. Faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim bashkë në orën 15.